përfundimin e mandatit të tij si presidenti i Republikës për Ilir Metën, nisën të bien këmbanat e drejtësisë. Në fund të gushtit, prokuroria e posaçme SPAK nisi hetimet për ish-presidentin Meta, tashmë në krye të Partisë së Lirisë. Përmes një njoftimi për mediat, SPAK sqaroi se ka kërkuar nga KQZ një kopje të formularit të vetë deklarimit për Ilir Metën, si pjesë të hetimeve që po kryen te ky institucion, në kuadër të procedimeve penale të regjistruara mbi bazën e kallëzimeve. Ndërkohë numri i padive të dorëzuara në SPAK kundër Ilir Metës ka arritur në 4, ku 3 janë dorëzuar në muajt e fundit dhe njëra është e mbartur që nga ish-prokuroria e krimeve të rënda. Padia më e fundit e dorëzuar në SPAK është ajo nga avokati Idajet Beqiri, i cili ka paditur çiftin Meta Kryemadhi me pretendimin e korrupsionit, pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurive. Në padinë e tij, Beqiri radhi 2 raste kur sipas tij Meta dhe Kryemadhi kanë kryer trajtime mjekësore me vlera kolosale. Trajtimi për Kryemadhin është bërë në San Marino me një vlerë 287.650 euro. Vlerë kjo e paguar nga një llogari bankare offshore. Kurse Meta është trajtuar në Vienë për gjatë viteve 2013-2014. Pjesë e padis janë edhe dy fëmijët e çiftit Meta. Dosja e parë hapur ka të bëjë me lobimin në SBA Televizie Socialiste për Integrim me vlerën 690.000 dollar, para këto që nuk janë deklaruar as në KQZ dhe as në ILDKP. Procedimi penal u regjistrua që në qershor të këtij viti nga ish-deputeti Halit Valteri. Valteri akuzon Ilir Metën për korrupsion aktiv dhe pasiv në sektorin privat, për fshehje të pasurisë, mospagim të taksave dhe tatimeve, si dhe shpërdorim detyre. Ish-deputeti Valteri thekson se disponon të dhëna që ngren dyshime për konsumimin e këtyre veprave penale, duke cituar artikuj të publikuar në median austriake Kronen Zeitung, duke ju referuar kontratave të lobimit në SBA, që i paraprim fushat të zgjedhore të vitit 2017, për të cilat thotë se nuk janë deklaruar nga LSI dhe që janë financuar përmes kompanive offshore. Ky kallëzim është pasuar nga një tjetër depozitim nga ana ish-deputetit Valteri, tashmë për ish-presidentin Ilir Meta, aso kohë në detyrën e presidentit, kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhin, deputetin Petrit Vasili, ish-ministrin e bujqësisë Edmond Panariti, kandidatën për deputetet të LSI-s Elona Guri, biznesmenin Muharrem Berisha, si dhe Iris Zajmin, Elena Gace, Jori Prifti dhe Agron Xhafa. Në kallëzimin penal thuhet se këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë krijuar një skem të mirëfillt të pastrimit të parave që rrjedhin nga korrupsioni dhe vjedhja e pasurive publike, ku në krye të kësaj skeme qëndron çifti Meta Kryemadhi. Një tjetër çështje e mbartur është ajo e aferës Qes Dia, ku Meta është paditur bashkë me ish-kryeministrin Sali Berisha. Kjo dosje është ndër të vetmet që bën bashkë dy nga figurat më të rëndësishme të politikës së dekadave të fundit në vend, çka e bën atë edhe një ndër dosjet më të nxehta në SPAK. Padia u regjistrua nga juristi Romeo Kara në vitin 2017. Në padinë e tij, juristi Kara ka dorëzuar 300 faqe me informacion, ndërsa ka bërë një renditje të argumenteve të tij se pse kemi vepër penale. Janë 10 fakte dhe argumente ku implikojnë Berishën në krye të qeverisë dhe Metën në atë kohë ministri i jashtëm për këtë aferë korruptive që nga firmosja e marrëveshjes dhe deri te favoret me ndryshimin e çmimit. Në argumentet e dëshmisë së tij, Romeo Kara atëherë pohonte se Meta kërkonte nga Ismailaj dhe Çezi një shumë prej 10 milion eurosh. Pas hetimit të asaj kohe, kreu i Dia, Kastriot Ismailaj, u dënua me 11 vite burg, ndërkohë që dosja për paktin Qes Dia ndodhet edhe sot në arkivën e SPAK. Me 4 dosje në prokurori, kallëzimet e të cilave kanë një akuzë të përbashkët, korrupsionin, mbetet për të parë se si do të përfundojnë këto çështje për ish-presidentin Meta. Jemi në një kryqëzim zjarri. Kemi të bëjmë me pastrim parash, me financime të dyshimta, para të ardhura nga rusët, denoncime njëra pas tjetrës, aludime për bashkëpunim me sigurimin e shtetit. Janë të gjitha këto të cilat kanë filluar nga momenti kur ish presidenti Ilir Meta dorëzoi detyrën e tij, vazhdojnë sot e kësaj dite në këtë mes shtatori kur u tha që në fakt protestat do të ishin kryefjala. Kemi nga njëra anë zotin Berisha, i cili tashmë sulmon Lulzim Bashën si përgjegjësin e vetëm për paratë ruse.
kemi një denoncim të fundit të avokatit Idajet Beqiri ndaj çiftit Meta Kryemadhi për shpenzime të pa deklaruara të cilat kanë bërë me estetikën e tyre. Çfarë po ndodh në fakt? Po japen petët lakrorit apo është një skem e mirë organizuar për të sulmuar opozitën në këtë sezon të ri politik? Do të flasim sonte për këtë, duke pasur të ftuar në studio avokati Idajet Beqirin. Përshëndetje, mirëseerdhët avokat sonte në Spotlight. Është me mua Altin Goxhaj, aktivist, avokat gjithashtu. Përshëndetje Altin, mirëseerdhë sonte në Spotlight. Është Flogert Muça, kolegu ynë gazetar. Përshëndetje Flogert, mirëseerdhë sonte. Është gjithashtu Fabian Topallaj, pedagog, jurist, avokat gjithashtu. Përshëndetje mirëseerdhë Fabian, ndërkohë në lidhje Skype kemi Romeo Kara, ish juristi OSSH-s, i cili ka bërë dhe denoncimin e parë siç ndoqet në insert në një dosje që ka të bëjë me Çezin dhe që lidh praktikisht kryeministrin e atëhershëm zotin Berisha dhe zotin Meta në atë periudhë në pozicionin e ish ministrit e ministrit të jashtëm. Përshëndetje zoti Kara, mirë se erdhe nëpërmjet Skype-it. Si ekspert ligjor pranosh edhe grup. Okej, ky ishte korrigjimi. Përshëndetje edhe një herë, mirë se erdha. Përshëndetje juve dhe panelit. Ndjehu i lirë e di që duke qenë në distancë ndonjëherë krijohet pengesa e komunikimit. Jo, ka më afër, je rreth 30 cm larg fytyrës time, këtu në laptop. Pa problem. Okej. Kështu që ndjehu i lirë të ndryshosh sa herë të duash në debatin që do filloj, ndërkohë që dua ta filloj bisedën me avokat Idajet Beqirin. Zoti Beqiri, e morët këtë vendim kur për të denoncuar, për dorëzuar këtë dosje në SPAK? Jo, po investigonit në lidhje me këtë, apo ju erdhën letrat në dorë dhe ju i quat? Në fakt, reforma në drejtësi, posaçërisht krijimi i SPAK edhe i byros kombëtare të hetimit, vënja në lëvizje tyre, marja prej tyre e mjaft çështjeve për hetim, ka krijuar një lloj klime të shëndetshme, do të thoshja unë, edhe në ndërne jurist, avokat e të tjerë, dhe kjo lloj klime ka bërë atë që mjaft materiale, të cilat her pasere vinë edhe në mënyrë fragmentare, do të thënë fragmente të ndryshme, një episod, një në formën e thashëthemit, një në formën e egzagjerimit e tjerë, po diçka kur e verifikon dele vërtet e tjera, dhe të kësaj natyre për korrupsionin galopant në këtë vend, për krimin e organizuar në këtë vend, sidomos për korrupsionin e lartë shtetëror, ka patur vazhdimisht, por gjithmonë ato kanë ngelur në për studio të ndryshme televizive, kanë ngelur në parlament, duke hedhur balt nga njëri tjetrit, dhe nuk konkretizohen me kallëzime konkrete penale. Nëse ekziston, bie fjala, një aferë si që ishte para pak ditve që unë e konstatova dhe që më herdhen materiale dhe ato më ngelen në dorë se misollën për aferën korruptive të spitalit Qërovodës, rekonstruksionin e ti, që përsëri kishte si protagonist i Lir Metën, që aje kishtë dhe në konqensionatë këtë tender me firmën e vetë, dhe ja kishtë dhe në dajos vetë për të zbatuar inxinjerë, dhe pastaja a i që e mori këtë subvencionim atje për spitalin, drejtori i spitalit ishte djalitezës ti, dhe nga nga tjetër, a i që përfitoj më shumë prej ti, që futi brënda rekonstruksionit të spitalit, një dyqan të vogël atje, dhe që e i dyqani nuk bënde asë 500.000 lek të vjetra, dhe ata e futu sigur do të i duish spitalit edhe a i dyqan i këti bodyguardit të Ilir Metës dhe i dhanë 80 milion lek edhe atia përfitim, po i mbajti veta i dha Ilirit një zot e di këtë punë, dhe kur ajo 500 milion lekshi hedhur në rekonstruksion ishte vetëm 100 milion dhe nuk dihen 400 milion ku vajtën, atëre kur ketë në dorë materialet tila që të vinë me emre, me mbiemre, me gjitha, je i detyruar nuk e mban dot, do të qosh atje ku duhet, sepse ndryshe ke mos kallëzim krimi. Kështu që në këtë aspekt, si qytetar, në radhë parë, si qytetar, por edhe me përgjegjshmërinë e profesionit, se je avokat,
Por edhe me një lloj detyre, sepse kemi një forum të avokatëve. Si avokati duhet të mbrosh klientët, jo të denoncosh. Jo, në asnjë mënyrë, edhe avokati kur nuk ka të bëjë me klientin e vet, ose kam klientat. Jo, natyrisht që s'ka. Kur ke të bësh ti del një krim e tjera, nuk mund ta mbash dot në asnjë mënyrë, je i detyruar ta denoncosh. Ti nuk denoncon dot vetëm klientin tënd. Aty do të kesh marrëdhënie të tjera, të tjera me avokat, se do hyjmë edhe në ca detaje, por kurioziteti i parë që kam, meqë përmend edhe rastin e Çorovodës, si ka mundësi që të vinë vetëm letra për Ilir Metën? Jo, s'kan ardhur vetëm për atë, ka edhe të tjera, po vetëm këto ke qetësuar. Ato janë duke, domethënë, unë, kolegë të tjerë i shikojnë, i seleksionojnë, i bëjnë, grumbullojnë, verifikojnë e tjera. Këto janë dy që janë të verifikuara, se po të jetë për Ilir Metën, nuk janë vetëm këto afera. Po të jetë aferat që kanë ardhur me numër, domethënë, janë 43. Dhe deri tani, 4 kanë vajtur në SPAK, një do vej shumë shpejt këto dit, do të dëgjoni prap një krisëm tjetër të madhe. Të e qësh prap ti? Nuk dihet kush, po grumbullohet, dhe unë pëndimoj, do më thënë atë drejtim, pëndimoj më shumë. Qëfa, jeni bërë grup që po investigoni në lidhje me Ilir Metën? Jo, s'po investigoj për Ilir Metën, po ka dal përsëri, ka dal një aferë shumë e rëndë, do më thënë, përsëri, korruptive. Qartë, po mund na thuash në një gjë për çfarë bëhet fjalë? Pret puna. Po jam i bindur që, do më thënë, nuk do tjetë më shumë se data 7-8 tetorë, nuk do tjetë më shumë, më largë se kaqë. Sepse do konë në vetë, janë disa prova që duhen marë, sepse SPAK-ut nuk mund t'i shkosh me lafe, SPAK-ut nuk mund t'i shkosh me gjerat falsifikuara, me të stisura e tjera me radhë, se pas taja ke përgjegjësim penale për kallëzim të rrem edhe Vetenburg. SPAK-u duhet i vesh me akte që t'jenë katërcifrisht provuara, edhe kur të vi problemi që ti marri, të dalin ashtu si që i qonë, jo të dalin pastaj që ti të kthejrë bumerang edhe në vend që të venë kriminellet në burg vetë ti që bere kallëzimin e rrem. Kështu që në këtë drejtim them që nuk duhet shpejtuar, por kurse për rastin konkret për këtë, kjo ishe një aferë, do më thënë ishte jashtë zakonisht e rëndë, kur më ranë dorë... Kur gjikale që kam bërë qiftin... Po, kur më ranë dorë, sidomos dokumentet originale, do më thënë, fatura, dërgesa që ishte bërë nga banka offshore e Kipros, me destinacionin për katës, do më thënë, edhe me specifikimin e referencë që për qarë po qohen këto 287.000 e 650.000 euro, do më thënë, 287.000 e 650.000 e 650.000, po, në spitalin e San Marinos, kur pash se qaj ishtë kjo spital, kur pash edhe në futu një po deshet edhe juve, në Facebook e tjera, shikoni kush janë, kush ka bëndërhyri estetike atje, qa personalitetet në fushën e artit, e të kulturës, e të Hollywoodit e tjera bëjnë atje, se çmimet ishin jashtë zakonisht të shtrejnë, atë ndërhyrjeve që bëshin. Dhe kjo shumë ishte me të vërtet maramendëse, dhe ajo, do më thënë, ishte dokument original që u usollë, dhe originali i ka vajtur SPAK-ut. Po tani, cili është problemi këtu, nëse mund të themin mënyrë për mbledhur, duke qënë se jeni avokat, në esjaronin mënyrë për mbledhur, cili është objekti padis që ju keni bërë në SPAK? Kallëzimi penal ka këtë gjë, do më thënë, janë kryer 5 vepra penale, nga Ilir Meta dhe nga Monika Kryemadhi. Që janë? Dhe këto 5 janë mos deklarimi të ardhurave, fsheja e të ardhurave, pra mos deklarimi një LDKP, fsheja e të ardhurave, e dyta, korupcioni aktiv, korupcioni pasiv, dhe pastrimi i produkteve që rrjedhin nga një krim. Po pse mblidhen këto pesta këtu? Ku niset kjo punë? Dhe tani ua them me pak fjalë. Janë dyshimet e... Po pra, po ku pse këto pesta mblidhen këtu? Tani, pse janë këto të pesta që janë dyshimet? Edhe ku janë provat që e bëjnë dyshimin e arsyshëm? Se po s'pati dyshim të arsyshëm, as nisë procedimi penal, as... Do më dhe nuk e fillon fare prokuroria, kur s'ka dyshim të arsyshëm. Janë nisur në datën 4 qershor 2018, ora 10:23:44, është bërë transferta nga banka offshore e Kipros në drejtim të spitalit San Marino në Itali. Dhe referenca është përshkrimi i transfertës, shërbim mjekësor për Monika Kryemadhin, me numër referenci, MK 54-85-21-27. Kemi marrë dokumentin, përveç sa i fature, a kanë
hyrë në spitalin e San Marinos këto, kjo shumë apo nuk ka hyrë. Dhe rezulton që ka hyrë me këtë numër referencë dhe me këtë emër klienti. Pra i ka marë San Marinos spitali këto, këtë shumë lekësh, e ka marë. Dhe tani, nga ana tjetër, i kemi çuar spakut edhe se kjo është njëra provë. Edhe ajo, referenca e dërgusit me numër llogarie tjera nga Kipru, ja kemi dhënë numrin e llogarisë e tjera. Asaj adresën e asaj bankës, korrekt, do më thënë, me numër telefoni e gjitha pa përjashtim. Tani, kemi bërë verifikimet tjera, që ka lidhje apo s'ka lidhje me Monika Kryemadhin. Kush janë të tjera tani? Të tjera janë deklarata e deklarimit të këtyre pasurive të kësaj në ile DKP për vitin 2018. Ka deturimin që ti deklaroj edhe shpenzimet? Po, mbi 300 mijë lekë, çdo lloj dhurimi, çdo lloj hyrje, dalje, shpenzimi. Në aspektin e dhurimit duhet deklaroj, jo shpenzimet që bën vetë. Edhe shpenzimet. Është investim ai, nuk është shpenzim. Jo, Neshi, ti ke investuar dhe ke quar, dhe më ke harxuar, se ke qenë smur, ke marrë të shumë lekësh. Atëre duhet ta deklarosh se e ke marrë këtë gjë edhe e ke shpenzuar në spital. Atëre duhet ta deklarosh tek ile DKP-ja. Dhe pam morëm deklaratën se ka deklaruar, asnjë nuk ka deklaruar. Asnjë, gjitha shpenzimet që ka bërë në të spital s'ka deklaruar asnjë. Dhe këtë deklaratë e kemi marrë në institucionin ligjor që është ile DKP-ja. Ja kemi dhënë edhe këtë spakut. Të njëjtën gjë kemi bërë edhe për Ilir Metën. Ilir Meta, përveç operacioneve që ka bërë këtu, estetike, në këtë spital, bashkë me të tre fëmijët e vetë, se kam bërë të pestë operacione estetike në këtë spital, edhe duket ajo shumë prandaj, edhe duket si e madhe, si janë pestë, nuk është një. Në ana tjetër, në rezultoj që në vitin 2013 dhe 2014, në spitalin e Vjenës, tek mjeku me famë botërore dhe futur në internet ta shikoni Gerhard Prager, Ilir Meta ka bërë operacionin e stomakut dhe ka bërë disa ndërhyrje atje në këtë spital. Marim në vitin 2013 dhe 2014 që ai ka deklaruar këtë lloj shërbimi që ka marrë atje se është shumë i shtrenjtë si shërbim. Sa e shuma, nuk e themi, nuk kemi lek për këtë. Nuk e kemi këtë shumë. Po atëre, do më thënë, është bërë ndërhyrja, është bërë operacioni, është marë shërbimi e të tjera. Ky shërbim që është marë, tani, është dhurim, në rrasë e është dhurim, duhet të thuash, është i dhurim që më bëhet për 10 lekë, dhe 10 lekë bërë i operacioni, dhe duhet të deklarosh këtë gjë. Po në qofë se ka vajtur atje dhe i ka thënë 0 lekë për juve? 0 lekë, jo, po që 0 lekë, do të thotë kështë, do të shpjegoj. Po, 0 lekë në këtë spital, jam i bindur që nuk ka. Atëre, qa duhet bërë në këtë? Ja kam dhe në provën. Pra, i themë spakut, e ke këtë operacion që është bërë në këtë vit, ja ku e ke që se ka deklaruar, sa është shuma, apo nuk ka shumë fare, është dhurim, apo nuk është, ka vepër penale, a nuk ka, nëzire, unë për ta japë materialin të plotë. Kështë që në këtë aspekt, do më thënë, në këtë aspekt, je i detyruar që ta qosh. Dhe kallëzimi penal e kam quar me provat për kasit, gjitha provat në original, ja kam bashkangjitur, pra, ja kam quar. Pra, me që po kuptoj, kallëzimi yt është për faktin që nuk dihet burimi parave, një, dhe që nuk janë deklaruar si dhurat që i është bërë këti në deklarimet që zyrtarët ta në detyrimin. Po dhurat nuk e dimë e zyrat apo ka paguar, nuk e dimë të do të zyrtarët, jetimi. Zyrtarët ka në detyrimin të bëjnë në ILDKP. Ndërko, Monika Kryemadhi dje në emisionin Opinion, në fakt është përgjigjur në lidhje me këte. Ndjekim këtë material dhe këthejemi. Absolutisht nuk është e vërtetë. A dini ju që Swifti që kanë përdorur ato është një kompani servisi në Rom dhe nuk është klinika në San Marino? Nuk është e vërtetë. Ju nuk keni qenë fare në këtë klinik? Po, jo, nuk kam qenë në klinik, zotri, në atë klinikën që përmendet, që është në San Marino. Në datën që flitet në Swift. Absolutisht jo. Ajo është një Swifti i falsifikuar. Është përdorur IBANi një kompanie në Rom, të një klienti të Intesa San Paulos, Swifti i klinikës në të cilën unë kam mbi 12 vjetë që kurohem për problemet kardiologike, për kancerin e qafës mitrës e për shumë gjërat të tjera, është një Swift tjetër, por akuzusët me qëse kanë
barrën e provës, le të shkojnë ta vërtetojnë, por unë do ta çoj prokuroria ka të drejtë ta verifikojë dhe ta çoj deri në fund. Çdo pagesë dhe çdo kontratë është bërë brenda ligjit, brenda rregullave me bankë. Dhe mos kujto se ka ngelur drejtësia amerikane në dorë të Halit Valterit apo ndonjë ignoranti tjetër që të zhbiriloj lobingjen. O shkaktari, o shpifsi do të shkojë në burg. Sot merremi ne me fytyrën e Monika Kryemadhit, apo jo? Merremi me fëmijët e Monika Kryemadhit dhe s'ka problem se le të merrem me fëmijët e Monika Kryemadhit. Por operacionet po për zotri un kam qenë 10 herë në televizor kur është operuar vajza ime 6 vjeçë në Austri. Po, ka qarë dhe mamaja ime kur jam operuar nga koka po prap në Austri, për cis në kokë, sepse kisha vajzën e vogër një vjeqë dhe nuk dije dilja gjatë nga operacionin. Normal që ajo fatur, po t'ishte e vërtet, zotri nuk do ngelte në dorë të Idajet Beqir. Unë uroj që këta që bëjnë me baltë Monikën dhe fëmijët e Monikës, nuk ju uroj që t'kalojnë vujtjet e mija, asë shëndetësore dhe asë politike, po ju uroj që të rojnë sa më gjatë që t'më shikojnë mua dorë për dorë me Ilir Metën dhe të lumtur. Shpifës ju ka quajtur zonja Kryemadhi në lidhje me këtë, nuk është i vërtet Swifti thot që ju keni paraqitur aty, madje është i një servisi në Rom, dhe nga ana tjetër, në qoftë se do të ishin vërteta faturat, nuk do binin në dorë të Idajet Beqirit. Për të mos thënë që zoti Meta, gjithashtu në intervistën që pati dihet e kolegu Pega, nuk gati-gati e anashkaloi këtë temë duke mos ju marrë seriozisht as si avokat në profesionin tuaj dhe duke nxjerrë disa letra që flistin për problemet që ju vet keni pasur me drejtësinë dikur. Tani ju e dëgjuat vet. Edhe vetëm nga këto që thot, duket se s'ka avokat mirë, se po të kisha avokat mirë do i thoshte që mos fol. Kurse ajo flet dhe pranon krimin. Sepse ajo e pati sa pranoi, kam bërë operacionin kokë, tha, kurse nuk e të datë plot, jo, se po të adhini të ajibni të plot, dijen të këfezi ju. Jo, tha dhe këte, jo, që jam operuar, tha, atje të San Marinua, jam operuar, tha, edhe nga një qista, një kancer që kam patur në mitër, jam operuar, tha, në koka, edhe kam bërë dhe operacione ndërhyrje kardiologike, tha, atje në atë spital. Pra, po nuk kam bërë estetike, tha. Tani në regullë, të estetikës një lem shqiptarve, neve se e panë, do më thënë, me fotografjet gjitha si ishte dhe si e shberë në shtinë. Nuk ka nevojte, e lem mjanë këto. Po këto i ka bërë, faktikisht këto të zemërë, se qa thotë të tjerat, i ka bërë, se pranonë vetë. Atere, s'ke deklaruar je, ku i more lekë? Mirë, këto janë gjërat bërë ndër vite, nuk janë gjërat bërë tani. Po është 2018-ës, pasaj këte. Jo, mirë, ajo, këto që ke gjetur ti janë të 2018-ës, po ajo nuk flet vetëm për këto që ka bërë. Ajo foli për referencën e dërgimit. Çfarë ka bërë 10 vite më përpara? Po ju vjo çka ka, po është kjo më, është bëhet fjalë për këtë shumë lekë është bëhet fjalë, për këtë. Por nuk e kam bërë thot estetike, por qar, i kam bërë të tjerat. Po bëhet fjalë për këtë. Tani si thon juve, të marrësh faturën, dëgjon përveç referencën e bankës, i thot për Romën, se çfarë lidhje ka kjo? Jo, ajo me ndonë, se do vazhdoj me falsifikime jo, dhe do shkoj. Jo, ajo thot që juve po falsifikoni. Po jo, dhe është e hapur që spak të etoj dhe o falsifikatori shko në burg, ose në shkojnë. Që është, një par po thot ajo. Pikrish! Se zgjidhim do të në... Jo, jo, patjetër, po me që e kanë zonë një qirita. Da i po themun, që ajo, do më thënë, e shë papërgjeshme me këte që po bënë. Se faktikisht e pranonë. Do më dhe ne pranon që në atë spital ka qenë, e pranon që ka bërë operacion e atje. E dyta, te ka jo transferta që e shberë, mund shkruet në transfert, shkruet në dokumentin original, të shkruet shërbim mjekësor për Monika Kryemadhin me numër reference. Dhe kjo ndodhet në spital, ndodhet dhe kartelat në spital, dhe janë marrë dhe kartelat, dhe në bilancin e spitalit, atje në San Marino, që sa kanë hyrë, e sa kanë dalë e tjera dhe qartë del, kjo shumë është e futur atje, që 287.650 euro kanë ardhur nga klientja Monika Kryemadhi, janë me dokument pra në vetë spitalin. Atëre, deri sa është një situatë tillë, ti që e thuaj që referenca është e gabuar, dakord, spaku është i detyruar tashme, unë jam i bindur që do bëj jetime. Cilat e time do bëjë? Po do marri, kartelet do i marri në spitali se zbënë. Se e shetim.
do mbarina ajo banka që unë thashë që kjo referencë i përkiska dikuj tjetër që që nga në Romë, apo esh kjo që esh e spitalit atje. Do mbarina sistemi TIMS, ja dhe kemi dhe ne, po mase do të bej verifikimet tjera, që në këtë datë janë bërë këto. Kjo zonjë, ka qenë atje në spital, as ka qenë me fëmijët e vetë e tjera. Do më thënë, janë njësër provash, që ato do verifikohen, dhe spaku do verifikoj. Në rase, do dali që i qengan të falsifikuara, falsifikatori do i mburg. Dhe jo, është e larë, edhe është plarë, do më thënë. Oke, Goxhaj, si e shikon gjithë këtë histori, se nisëm pikërisht me këtë, gjithë këtë revansh, apo më sakt të themi valang, sulmesh dhe denoncimesh në SPAK për çiftin Meta Kryemalli? Unë nuk e kam totalisht, absolutisht idenë e kallëzimit, është kallëzim, ka dhëna, ka referenca e tjerë e tjerë, dhe nuk mund të shprehem për çka zotëria ka bërë, po me atë që dëgjoj këtu në emision, zotëria flet vetëm me fjalën ne, ne. Ne, pra në grupë. Po se e kam të vështirë të themë unë, se më duke sigur nuk të regoj modesti. E pohuat vetë, e këca e kanë parë, këca e kanë siel, e të reguat vetë që një grupë. A në grupë. Është një grupë që po meret me kështë punë. Një grupë që po punon me ca letra, dhe kjo vërdetonë atë që unë kam thënë, pare se themelojë SPAK-u, pare se të bësh reforma në drejtësi, që do vi një ditë me reformën e sorës e drejtësi, që ju po bëni, me stil do bëtë publikisht. SPAK-u do tjetë kapaku i krimit dhe do tjetë kamzhiku i pushtetit. Unë kam bindje që në Shqipërin nuk ka SPAK. Ka një kapak krimi dhe një kamzhik i pushtetit. Thjesht, endes ka arë faza që kjo të bëtë hapur fare me ndrimin e kryetarit të SPAK-ut, jam i sigurt që do të marri formën e duhur dhe duket qartës që janë ngritu grupe pune që do përdore nëse thush për këtë qëllim. Dhe Zoti Beqiri është në një ndër këto grupet e punës. Zoti Beqiri tha, unë jam avokat, dhe avokati merret me këtë punë, tha. Unë si avokat kam qenë një herë kallëzimit, po jo kur është bërë SPAK-u, se unë kam hequr dorë nga kallëzimet, që kur ka ardhur SPAK-u, se s'kam ku t'ja bëj kallëzimin. Në këtë moment ka rënë drejtësia totalisht në gjitha format e mund, dikur kam bërë. Por nuk e bëja si avokati, e bëja për shumë për konsumatorët në emër si aktivist. Por e bëja si qytetar. Tani, çështja është, shumë e thjesht. Unë besoj që çdo javë do kemi kallëzime. Do kemi grupe pune që punojnë për këtë qëllim. Avokat Beqiri, që në fillim të tetorit do dali një tjetër dosje. E kam të gatshme. Unë mendoj do ketë dhe grupe të tjera pune. Nuk do vetëm Beqiri, do ketë dhe njerëz të tjerë të përfshirë. Sepse qeveria nuk mund dali dot vetë, nga që është tashmë zyrtarisht publikisht është drejtuese reale e SPAK-ut. Unë mendoj që Edi Rama është kryetari real i SPAK-ut, kryetari real i gjykatës, kryetari i gjithë gjykatave, i gjithë prokurorive, policive, drejtori i vërtetë të gjithave. Në këtë moment unë besoj që do realizohet ajo që kam thënë, ja kam drejtuar dhe opozitës kohën parë, që mënyra se si ata e zvarrisin rrëzimin e Ramës, thjesht i jep avantazh Ramës që të vazhdojë këtë lojën duke mbajtur opozitën si thosht në halle të shtuara më kot. Dhe bravo i qofshë bën këtë punë fund fare. Dhe ai ka një avantazh shumë të madh, ka ndërkombëtarët me vete. Kjo është shumë fakt. Pse ka ndërkombëtarët me vete? Sepse gjithë agjenda botërore që po lëviz sot, që nga FBI se si sulmon Trumpi dhe çdo trumpist në Amerikë, që FBI dalon rrugë trumpistët dhe i bën kontroll, i sekuestron telefonat, është një model i KGB-s që po bëhet mes Amerikës, këto që shohim në Evropë se si ka rënë drejtësia etj etj, është një trend botëror. Do nuk ka asgjë të çuditshme. Thjesht ne shqiptarët kemi si thosh një qasje që i shohim për jashtë kontekstit global. Në Shqipëri unë besoj që SPAK-u tani është në detyrat e shtëpisë si një grup i strukturuar që ka për të punuar për të mbajtur opozitën në presion, dhe qytetarët në presion dhe bizneset në presion. Pra SPAK-u do të shërbejë në këtë moment si instrument i pushtetit. Mund të ketë në një kështu sakrificë të brendshme nga rilindja, nga ato që si kushton gjë, si thosh për të justifikuar ekzistencën, por dhe shumë nuk e vrasin mendin. As ambasadori amerikane, as të Bashkimit Evropian, as Rama, nuk janë ndjen fare për imazh, sepse në këtë moment nuk diskuton me njëri për imazh. Thjesht të ushtrohet maksimalisht çdo detyrë shtëpie që të zgjatet pushteti, të rënohet opozita dhe Shqipëria të shkojë drejt zgjedhjeve lokale. Po pse është kjo, është ky komplot gati ndërkombëtar si po e paraqet ti, ku janë ambasadori amerikane, BE-ja gjithashtu, natyrisht kryeministri Rama, i cili ka interes të drejtë për drejtë politik në këtë gjë. Pse është ky komplot ndërkombëtar kundër opozitës dhe kundër Berishës dhe Metës? Nuk është kundër opozitës,
është një, si thosh, stabilitet ndërkombëtar, është një establishment ndërkombëtar, kërkon të mbajë totalisht pushtetin kudo që është, në këtë lloj forme, në një botë që po shkon drejt një krize absolute, dhe Shqipëria është përcaktuar që duhet të jetë sesbën me ramën kurrisë shqiptarëve, dhe ta them me sinqeritet të gjë, un kam vite që e them, jo sot, kam 9 vjet që e them, 8 vjet, fal, 8 vjet që e them, që Shqipëria është i zhdhur me koncesion George Soros, është pronë Sorosit. Shqipëria është çiftlik i George Soros. Kta që janë këtu është agau i Shqipërisë, ose më saktë satrapi i Shqipërisë në të kuptimin e satrapisë, dhe ky njerëz ka për detyrë të ushtrojë pushtetin. Erion Velia bëhet gati si një garanci rezerve zëvendësimit tipon, ndërkohë janë zgjedhjet lokale. Dhe në këtë situatë që kanë ndodhur disa aksidente politike, si është rasti i Sali Berishës që e si thosh u kthyen kryet Partisë Demokratike ku këta deshën si thosh që ta nxitin me një javë të marrin Lulbashën për një si thosh bashkëpunim stabiliteti pozitë opozitë që të luanin siç i kanë lëret ata. Në këtë situatë që jemi, ne do shohim këtë lloj spektakli për ditë. Romeo, Goxha i thotë që SPAK është është një kapak i krimit dhe një kamzhik ndaj opozitës, një kamzhik i qeverisë ndaj opozitës. Pjesërisht jam dakord me çfarë thotë zoti Goxhaj, që SPAK nuk është në nivelin e misionit të tij. Dhe fatkeqësisht ka të shkuar persona nga krimet e rënda të cilat nuk duhet të ishin aty. Megjithatë, me zhvillimet e fundit, unë shoh që ka persona brenda SPAK-ut të cilët kanë filluar të aktivizohen, por përsëri janë larg ritmit të duhur për të vendosur në presion jo vetëm ish të korruptuarit, po dhe të korruptuarit që janë prezent, pasi kemi një mision të madhë për para, të pak në mesin qytetarë që e kaluam pjesën më të madhë të jetës, të krijojmë institucionet forta. Dhe institucionet e forta krijohen vetëm duke përballur me korrupsionin. Dhe përballja me korrupsionin bëhet fillimisht duke përqafuar atë që është e vërtetë, të thuhet e vërteta dhe të merret guximi për të përballur deri në fund mbrojtjen e saj. Dhe vetëm duke krijuar institucionet e forta mund të krijojmë stabilitetin politik, rritjen ekonomike dhe të ndalojmë shpopullimin në Shqipëri. Po prit, se Goxhaj po thot që këtu kemi të bëjmë me një fal. Goxhaj po thot që këtu kemi të bëjmë me një skenar të ndërtuar, që në momentin dhe mënyrën se si u krijuan kur u bë reforma në drejtësi institucione të reja. Në këtë kuptim, më fal, Kara. Në këtë kuptim, SPAK, nëse marrim mirë që ato që thot Goxhaj gjithmonë, nuk është çështje e një prokurori apo e dy prokurorëve, nëse funksionon apo nuk funksionon SPAK. Është çështje e mënyrës se si është ndërtuar dhe arsyes pse është ndërtuar. Sipas Goxhajt, SPAK është një kamzhik, nuk ka lidhje me atë që po thoni ju me drejtësinë. Shiko, ai është organ akuzë. Dhe këtu është mali akuzave për të gjithë pushtetarë, dish pushtetarë është shumë i madh dhe po na zon syt neve jo më SPAK-ut. SPAK-u jo vetëm duhet presi kallëzime, dhe ka qenë një deklaratë gabuar ajo zoti Kraja, po SPAK-u duhet të fillojë kryesisht. Ka filluar me incineratorët bën shumë mirë. Po të mos harroj se gjithmonë gjëja me sira, të mos shkojmë drejt të shuarjes të veprave penale nëpërmjet afatëve parashkrimi. Dhe vetëm kallëzimi im që është bërë, kallëzimi i dytë që ju përmendët, është bërë në 18 tetor të vitit 2017, po mbush plot 5 vjet nga data ku është bërë dhe nuk kemi pasur një konkludim brenda afateve që përcakton ligji. Pra, këta kanë pritur një herë të marrin tremëri me organizimet e reja, të marrin garanci etj etj dhe pasaj të bëjnë një farë pune. Ndërkohë që unë si qytetar pa marrë miratimin të askujt, po e theksoj, as qeverisë, e cila në atë kohë ishte në raporte shumë të mira me Metën, ka bërë detyrën time. Dhe mendoj që e ka paguar këtë përballje time, por e ka pranuar, e ka parashikuar që fillim të Kosta. Kush përballet do të marrë parasysh Kosta. Çfarë ndodh aktualisht në SPAK me dosjen që ju keni çuar? Unë di që është ndryshuar prokurori, nuk është njëti prokuror nga krimet e rënda, të paktën është një prokuror tjetër për momentin, një grup i ri. Kam pyetur disa persona dhe mendoj që mund të jetë në rrugën e duhur. Mendoj që jo të gjithë personat janë pyetur. Për shembull, nuk kam informacion nëse janë pyetur të gjithë anëtarët e bordit të erës apo ish kryetari i bordit të erës.
Pasi, a i është personi i cili do të faktoj si duhet, se për shfarë rësue, a i ka miratuar bashkë me erën një vendim për ullë e shpirit e regjistë në dëmë të interesa shtetit shqiptarë dhe në favor të qezit në një shumë për minimumi 30 milion euro në vitë. Pra, unë mendoj që mund ka vëngë për të bërë investigimet forta, ne du të vizim, nuk du të presim të në vijë informacionin zyra, po të shkojmë atë të ku është e. Dhe të punojmë. Duke vajtu tek informacioni, vjen një moment që dhe informacioni vjen vetë pasaj tek personi që kërkonë, po institucioni që kërkonë. Jo është pjesa parë. Pjesa tjetër, me sa pash, me lidhe me Zotin Beqiri. Duke marë pjesë në disa procese, brënda dhe e Shqipëris, është bërë tashmë tradit që ku nuk sulmohet argumenti, sulmohet personi cili bëllë kalzimin, apo aji që ka serviru argumenti. Pra, ta qua është dikë që ngrej një kalzim t'il ka shi qiftit meta budala për shumë, për shumë e rëndë, por u mendoj se ata quajnë çdo shqiptar të cili ka shfrytzuar për 30 vjetë dhe janë tallur me ta, me jetën e tyre, fatin e tyre, të ardhmen e tyre, fëmijët e tyre, ata në kanë drejtuar si budale. Por, u mendoj se zullumi i putit duke u trashur dhe zullumi i tyre duke u putur dhe tashmë ata që kanë losur me fatin tonë, nuk kanë më në dorë as fatin e tyre. Bukuria që ka marrë Monika do jetë me shumë kosto, me sa shohon, po shpitali do vazhdo të fitoj se Monika po i bën reklamë më të mirë të shpitali. Ka që kam për të moment, nëse okay, ku ta me doni, apo keni shtesa? Jo, do e vazhdojmë bisedën, po e galojt e topalaj që e kam këtu në studio. Ok. Ajo që mendoj unë është që ne duhet ta trajtojmë çështjen nga aspekti politik, si thua, dhe duhet jemi të shqetësuar nëse në Shqipëri do të vazhdojë përjetësisht problematika që ka pasur shoqëria dhe politika shqiptare të pandëshkueshmërisë, apo realisht kemi hyrë në një epokë tjetër ku drejtësia do ta bëjmë në fund rolin e saj dhe do hetoj. Unë mendoj që dalim jashtë këtyre rasteve konkrete dhe çështjeve konkrete, sepse ne nuk kemi asnjë mundësi të kuptojmë dhe të dim paraprakisht sa të vërteta janë akuzat. Ato që paraqiti Zoti Beqiri dhe ato që ka bërë kallëzim dikur Zoti Karaj më përpara, janë dyshimet e këtyre individve, të cilët kanë disa informacione, kanë disa dhëna dhe kanë quar për para spakut. Në të gjithë këtë histori, është spaku që është në provë. Nëse do i theloj këto hetime, do i bëjt plota dhe do mund të thotë shqiptarve sa të vërteta janë apo jo. Sa i përket faktit që a ka po s'ka një grup që po heton për Ilir Metën, unë mendoj dhe këtu jam në të njëjtën gjatësi vale me mendimin e Zotit Gojaj, kjo s'do shumë më ndekalem që ka një grup. Sepse ndaj Zotit Meta në një periud shkurtër kohore ka pasur disa informacione nga drejtimet ndryshme dhe unë nuk mendoj që kanë ardhur rastisht. A është kjo e çuditshme, po s'është fare e çuditshme. Zotit Meta është një nga aktorët kryesor politik në vënd që ka kundërshtarët e ti të cilët janë duke organizuar dhe po paraqesin prova për para... Pra ka një frumzim politik kjo historie. ...organeve. Po ka kundërshtarë politik Zotit Meta. Dhe ata janë të interesuar që Zotit Meta të goditet penalisht. Ne nuk duhet ashtrojmë kështu çështjen. Ne duhet ashtrojmë nëse i ka bërë apo jo Zotit Meta këto gjëra. Po këtë nuk e dim pra, për këtë do presim ne. Për këtë ne do presim. Dhe nëse do flasim për faktin dhe për pyetjen thelpsore që shtrohet në këtë moment, nëse Shqipëria vazhdon të ketë problem një drejtësi të kapur, vazhdon të ketë problem pandëshkueshmërinë e politikanëve, dhe ky është thelbi, ne duhet të peshojmë disa fakte. Ne duhet të themi që Shqipëria ka qenë një vend ku sistemi gjyqësor kishte bërë një lloj pakti me politikën, që ne nuk të ngacmojmë ty deri dje, dhe ti s'na ngacmone, dhe kishin krijuar atë që quheshe korporat në mënyrë që të pasuroheshe, të mund të merë një vendime të rënda për kriminele, për grupe kriminale, dhe askusht mos i prekte. Dhe kjo gjë në Shqipëri bëri atë që për vite me radhë, asë një politikan shqiptar nuk u dënua, si kund në bot tjetër. A mund të pranojmë ne që në Shqipëri nuk ka korupcion dhe nuk ka vepra që konsumohen nga politikanët dhe qeveritarët tonë?
Ndërkohë që në të gjithë botën rëndom kapen politikanë dhe dënohen, jo, ne nuk mund të pranojmë këta, ne nuk mund të themi që në Shqipëri e kemi një skenë politike dhe shtetërore aqë qelibare sa drejtësia nuk ka dënuar politikanë parë sepse, apo qeveritarë sepse ata kanë qënë të pasër. Jo, këtu ka qënë një ngërë që drejtësisë. Tani në basë reformës në drejtësia, kemi ne një situatë tjetër apo jo? Unë nuk hyte ka ta njërës që mendoj që reformën drejtësi dhe strukturat e reja që ka kapur, që ka nxjerr kjo reform, i ka kapur njëra apo tjetra palë. Dhe i ka mashtë të vetën, dhe i ka shkop të vetin. Dhe kush është prova? Prova është që të dyja palët e kanë sulmuar organin kryesor të akuzës, SPAK-un. Mos harroni që jo vetëm drejtuesit e opozitës kohët e fundit kanë bërë një sulm ballor ndaj SPAK-ut, ndërkohë që SPAK-u për hir të vërtetës deri tani nuk ka pasur pothuajse asnjë tim për eksponent kryesor të qeverisjes së djeshme dhe të opozitës sotme, po të njëjtën gjë ka bërë edhe kryeministri. Kryeministri në aktivitetin kryesor politik të partisë ti, në ku i kërkoi llogari, i kërkoi llogari dhe tha ç'është kjo punë që ti arreston vetëm ministrat të mit, deputetët të mit dhe kryebashkiak të mit dhe nuk bën asgjë për palën tjetër. Dhe kjo është e logjikshme, sepse për palën tjetër gjërat po vinë, ndoshta do vinë pak më vonë. Pse? Sepse pala tjetër veprat e veta i ka konsumuar një kohë më të largët, sepse ka qenë në qeveri vite përpara dhe ka nevojë për më shumë kohë për tu hetuar. Kështu që e gjithë pyetja që jo vetëm e shpjegoj se nuk e kuptova. Rama sulmon SPAK-un, dhe që thua? Rama e ka sulmuar SPAK-un haptaz. Quhet sulm kur ti bën PR në televizor dhe bën sikur po bën ndonjë gjë? Jo, nuk, ai nuk ka qenë PR, ai ka qenë një kërkesë llogarie që në një shtet normal. Po të mendosh që Rama sulmon. Është e papranueshme. Jo, të mendosh që Rama sulmon llogarie. Rama është kryeminist normal, nuk mund ta bëj. Rama është kryeminist ka pushtet absolut. Dhe ti thot organeve të drejtësisë që ti s'po dënon nga pala tjetër, po dënon vetëm nga ana ime. Ç'a ndodhi nga pasaj? Kjo nuk ndodh. Si shoh për vetë? Nuk ka, është 0.5. Domethënë, tani ti politikan i vjetër, ti ke filluar që shkop mesme të angazhimin politik. Po mirë, Maltin, ti di shumë mirë çfarë vlerë ka. Si mund quhet sulm? Jo, të lutem. Si mund quhet sulm që Rama del televizor dhe bën show? Po mirë, atëre, okay, nëse ajo e Ramës konsiderohet vetëm për show, ndërkohë që ati kanë vajtur dhe disa ish ministra e gjëra në burg, pse mos konsiderojmë show edhe sulmin që ka bërë Ilir Meta, se Ilir Metës deri tani SPAK-u asgjë si ka bërë. Po Ilir Meta diskutohet për të fund burg pra. Normal që do Ramës janë futur në burg, është futur Rama, ministri, Rama vet futet, ministri, Rama vet, ka gjë fuqi. Pse ky Rama vet dhe Veliek, kanë gjë frikë që të futen në burg nga SPAK-u. Po se un them që normalisht duhet të kenë frikë. Ama tash, sipas saj, patjetër që kanë frikë. Po si mund një si mund fusi që sulmoi SPAK-un? Zyra e Ramës si quhet SPAK? Zyra e Ramës si quhet SPAK? Do fusi në burg shefin e vet, por jo në ju. Po si pas kësaj këto? Jo, po kjo, si kjo pas kësaj logjike i bie që më fal që ndërrin pak. Kjo që është topallaj. Ti e mendon që SPAK-u kontrollohet nga Rama. E ke a priori. Jo. Ti nuk e provon. Gjithë shteti kontrollohet nga Rilindja. Por gjithë shteti e dimë ne që kontrollohet. Rama kryetar i gjykatës kushtetuese, kryetar i gjykatës lartë, kryetar i gjykatës apelit, kryetar i prokurorisë, i SPAK-u, i burgut, i policit. Rama, deshte ta ishte apo jo metën nga presidenti i Republikës për shkelje? Deshte ta ishte. Se votojnë kuvend për ta hequr. Seriozisht mendon që deshte ta ishte? Gjykata kushtetuese hoqi apo e mbajti? E mbajti. Kundër vullnetit e Edi Ramës. Tani nëse e themi që Rama donte të ishte metën nga presidenta. Po patjetër që deshte ta ishte. A piu kafe Ilir Meta me Aleks Sorosin 10 orë 2019 vla. Në zyrt vet. Dhe bëri deklaratë shtypi. Dhe bëri deklaratë shtypi Ilir Meta. Fondacioni Soros dhe Aleks Soros me gjithin tekst. Që të na ndihmoj Soros i Shqipërinë. Tani ti si kupton pak? Do të thonë Meta është pjesë e komplotit apo është jo ka bën pas ka bën pazar? Nuk e di sa. Ka bër pazarin e tij po thuaj Ilir Meta. Dhe gjykata kushtetuese është përgjigj pazarit bashkë me Ramën. Mbaron kaq. Se tani në këtë histori un kam përshtypjen se është dhe Sali Berisha, i cili i ka thënë Sorosit miku i madh i shqiptarëve. Kështu që Rama, Berisha dhe Meta janë të tre bashkë në kthetrat e Sorosit dhe këtu çfarë thot Sorosi bën këta tre. Nga nxore këtë si nuk e dëgjoj. Ti the që Berisha ka qenë mik me Sorosin ndonjëherë. Për të gjithë këtyre. Vetë George Sorosi e thot vetë që nuk është mik me Berishën. Për të zbrit pak në realitet, domethënë. Mos rrim vetëm ndaj. Po jo më ti, ti shpjegoj historinë apo. Sa po shpjegoj një histori?
Sali Berisha ndër kur ka qenë kryeministër, për diplomaci mund të ketë pas deklarata pa vlerë. Berisha kur nuk ka qenë, Berisha kur nuk ka qenë. Berisha i ka bërë për diplomaci. Konsiderata Berisha ka pas pazar me Soros. Ka pas pazar. Berisha ka pas pazar me Soros. Është qartë. E kupton diferencën? Qartë. Pazar bëhet më mirë kur më marrë. Tani se u diskutuan disa gjëra. E para pa ditë ndaj Ilir Metës dhe Monika Kryemathit, kallëzime. Çdo kallëzim që bëhet ndaj këtyre politikanëve që kanë 30 vjet që na qeverisin, është një lajm i mirë. Këtë duhet ta themi dhe drejtësin duhet ta inkurajojmë që të vazhdojnë të bëjnë hetime ndaj secilit prej atyre që kanë qenë dhe këtyre që janë. Siç po në fakt nuk po ka mëshirë ndaj këtyre që janë. Kështu që e para sidomos me senator ta bëj. E para sidomos. Sidomos me senator. Sidomos, e drejtë është. Pra e para është kjo që këto sistem, ky sistem drejtësie që kemi sot duhet inkurajuar. Dhe këti sistemi drejtësie që kemi sot i duhet kërkuar që jo vetëm të hetoj këto, që duhet i bëj pa tjetër, po duhet si fillim të hetoj ca të ashtu quajtur krime shtetërore. Ha? Para se t'i kërkojmë, pa tjetër që duja kërkojmë, që të kontrolloj dhe pastrimin e parave që bëjnë partit politike, individe, kështu me radhë, SPAK-u duhet i kërkojmë ta nisi përqetësuar gjithë shqiptarët me hetimin dhe zbardhjen, një herë mirë, që të ndahet një herë mirë, të atyre që quhen krime shtetërore, që janë Gërdeci dhe 21 janari. Ndoshta, se e kam diskutuar dhe herë tjetër këtë temë, po më po, edhe incineratorët dhe çezdit. Po më po dhe 500 milionë të incineratorëve. Po, si më po më po, këtu fillon. Kështu që ti ke gjithë, ti ke gjithë të tashin këtë kapitë, edhe unë jam ulur, edhe ky është. Vazhdojnë paratë të derdhën këtë incineratorët. Të digjen paratë shqiptarëve në incinerator. Kjo është urgjenca e kurgjencave, apo kam gabim? Jo, ke drejt. A pra. Se e the këtë, ta kemi edhe këtë. Jo, dakor, ke drejt, pa diskutim. Pra, çfarë duhet bëj ky SPAK sot është ta nisi nga krimet shtetërore. Të hetohet 21 janar. I shkohet deri në fund. Dhe thuhet që nuk kishte urdhër nga kryeministri Sali Berisha, siç akuzohet. Të hetohet Gërdeci. Të hetohen këto çështje të mëdha që të rritet besimi te drejtësia. Kjo sa i përket reformës në drejtësi. Pastaj prallave me kapje nga lobe të ndryshme si Sorosi me shok, unë nuk i besoj. Këto janë pralla të sajuara nga opozita si e vetmja fije kashte për të kapur në lumin që po mbytan. Do më thonë, në qofë se për çdo problem që ka Sali Berisha, do gjej si shpëtim Sorosin, qofë ta i që është. Do më thonë, edhe dje, kur doli historia e financimeve ruse, Sali Berisha sërish përmend të Sorosin. Pra në çdo rast Sali Berisha përmend Sorosin. Qartë. Dhe çdo e keq që këtij vendi. Reformën drejtësi kush e ka bërë? Çdo e keq që këtij vendi. Reformën drejtësi sipas Sali Berishës. Reformën drejtësi kush e ka bërë? Nga Soros. Reformën drejtësi vlla kush e ka bërë? Të gjitha këto bash. Refuzon të hapësh të përgjigje. Të gjitha këto bash. Refuzon të hapësh. Ti si gazetar duhet ta dish. Reformën drejtësi është financuar nga Sorosi. Na çojnë në një drejtësi. Është konceptuar nga Sorosi, është ideuar nga Sorosi. Ti quan prapë burrin dhe. Po ti gazetar nuk takon, ta thot ky, ta thot një tjetër. Po jo ti jo burri dhe. Ti e ke lexuar me dokumenta që reforma e drejtësi është konceptuar në 2013 nga Sorosi. Është shkruar projekti se si ata do të ambushin mendjen ambasadës amerikane, Bashkimi Evropian, që do ta bëj këtë reformë duke bërë presion politikës. Është një financim për 450.000 dollarë zyrtarisht nga Fundacioni Soros. Kur ka dalë Dikin Liks, kanë dalë dokumenta të Dikin Liks që Sorosi në vitin 2014 kishte konceptuar reformën e drejtësi. Erdhi dhe gjon Soros, takoi, ky nuk është Lul Bash, nuk mund të bëjë diskutim për marrëveshje reformës drejtësi. Shkoi tek Soros, nuk rrokon as Soros. Duhet të kishte këto dokumenta, ndëshkrimet e tua gazetë që ti nuk e përmend kurrë. Ti më thoje që vetë Soros e pranon që reforma e drejtësisë do të ndihmojë Shqipërinë këto, nuk i ndihmojë shqiptarët këto. Po më vjen Valentin. Ti je gazetar. Do bësh shqiptarët me këto. Unë e kuptoj këtë, po ty s'e kuptoj dot. Do të thotë ti duhet dalësh para publikut, dhe ty në gazetarët dhe gazetarët s'mund thotë nuk ekziston një fakt. Se ti do të jesh gazetarin apo vetëm do të do të asnjëri ti. Se po refuzoj të përgjigjesh apo. Edi pse nuk kupton asnjë. Tash do të refuzoj. Tash do të më shumë. Unë mua më duket qesharake dhe më duket fyese për opinionin publik. Pikërisht, që do të bëjmë dy orë debat mbi një teori konspirative. Po, se si gjë ka financuar Sorosi po se.
Ora është shaqja. Do më djosh ta them unë çu si dita them. Po çu si dushti, po çu si fasë, nuk mund të bësh ti mua ky thor të mbyllur. Po jo, o zotri, po kjo po ti çetso. Po ti po bën interpretim. Po bën fal, ke fol 20 minuta, o alt. Po bën një pyetje. Ke fol 20 minuta. Ai ka financuar si po. Gjithsesi, ja bëj ke kamera. Gjithsesi, ju ato më shumë, po nuk sa gjithsesi para publikut. Tani më lër mua se ato gjithsesi. Ai di çka ka financuar Sorosi. E ka financuar. Fondacioni. Ai di që Sorosi ka konceptuar për Shqipërinë. Jo që e ka konceptuar që ta Ora nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Ora tërë sa ka bërë në dekor. A e di që ka votuar te Gafal? A e di që ka votuar te Sali Berisha? Po pikërisht e kam dalë kundër që atëre kam thënë 139 vota. Po ja që s'do një po bëra për atë. Po kjo që ti di që ka trup gjithë vetin. Ky që s'do dëgjoj ty. Po flas me ty, nuk po flas me ta çka kanë bërë. Po them ty. Po do më gjë. Ti di këto fakte po ose jo? Po po, do më gjosh. A ka qenë Rama dhe Vilia Kyçet Sorosi si ta përmusonë si ka vënë Altin? A janë ta njerëz të Sorosit në Shqipëri? A kanë bërë këtë drejtësi? Fal se do të them diçka shumë sinqerisht. Fakte apo unë e di e njoh pasionin tënd për të folur për George Sorosin. Nuk është pasion. Por kam përshtypjen se kjo të është kthyer në një lloj smundje që nuk na shërben më buri se dhënë si fondacioni Soros. Po nuk jam të folur si se dhënë si fondacioni Soros. Nuk rrotullon bota rreth Sorosit, po Shqipërinë din. Spaku Shqipëri reforma drejtësi. Po çdo gjë që ndodh po e ka bën Soros. Spaku e ka financuar ai. Por dhe na fitë mbulon. Dhe na fitë mbulon me para. Aty një ato mjekje penale, ato mjekje penale. Ka financuar dhe Bashkimi Evropian. Kto proceset janë hapur. Bashkimi Evropian. E ka dhënë dorë dhe Bashkimi Evropian. Një sekond, që 220 deputetë është dokumenti i Bashkimit Evropian, që janë miqtë të Sorosit në Bashkimin Evropian. Ore këto. Po kthem ke reforma të kalzimit penale kundër një mes Sorosi ka bërë. Bashkimi Evropian. Çfarë paska Sorosi kontrollon Amerikën. Jo, jo, jo. Po të na kontrollojë edhe nëse në një lagje i provincë. Po shumë mirë. Shqipëria po shpopullohet. Po pikërisht, tani shpopullohet. Më mirë, më mirë se Sorosi. Po shpopullimin e Shqipërisë. Më mirë se Shqipëria. Është një projekt është një projekt që bëhet nga Institut Grek. Në Amerikë. Më mirë, më mirë se deformon temën. Çfarë diskutojmë? Ju ta them unë, më thuaj. Ta them unë, kjo që ke ti si si avantazh, që përmend Sorosin për mirë, që është më mirë se ta plepat që thua ti. Po 1 milion. Po shpopullon Shqipërinë për 2014-s. E kemi agent, financohet nga George Soros, ke Institutin Sokrates Kokalis, se do vëdresh ti. Vetja si një emision tjetër që do të teori konspirative në këtë grupi që po bën këto në këtë grupi që po bën këto kalzime penale. Ti ka 20 vjet që ke vetëm ndihmore. Po 20 vjet. Dhe unë do isha magjistar nëse do të ndryshoja mend. Po jo, nuk është punë ka shumë këtë. Një ta dëgjoj pak dhe problemi është këtu. Nuk duhet ta deformojmë, ne po flasim sot për krimet që ka bërë Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Dhe këta kemi, këta dy kemi edhe këtu. Jo? Në rase Soros i ka bërë kallëzime penale për këta, le të tani, jemi, ti mund t'i quash krime, po ne i presupozojmë të pafajshëm për sa kohë që ata... Po nuk po themi fajtorne, ne po themi që janë kallëzuar. Po jo, krimet që ka bërë Monika dhe Iliri. Jo. Do të thonë, ky është versioni yt i historisë. Po, të dëgjojmë se si do jetë pjesa tjetër. Shqiptarët faktikisht nuk kanë këtë mendim. Po ti për shqiptarët, shqiptarët mjafton të futesh në çdo lloj portali gjatë gjithë këtyre viteve dhe shqiptarët e pan me sy, me vesh, e dëgjuan, me ze, me figurë e tjera 700.000 eurëshin. Pan edhe vendimin e pakicës në gjukatën e lartë, që ishe një arsyetim brillant për fajsinë e tij që duhet ishte në burg sot akoma Ilir Meta me atë 700.000 eurëshin, se me ato 700.000 eurëshin e atij dhe me ato prova që ishin për të, neve sot kemi me nuk e egzageroj të them nja 3.000 shqiptar në burgje me aq prova. Do më thënë dhe më pak bile i kemi në burgje, kurse ai nuk vajti në burg. Pse? Sepse futi hundët politika, futi hundët ish kryeministri i vendit atyre dhe kështu që tani po kthehemi te thelbi çështje. Prandaj edhe unë të thash që këta prezumohen të pafajshëm për sa kohë që nuk kanë marrë vendim gjykatë. Jo, më fal. Avokat, sepse thelbi debat me topollaj. Kur e nisa bisedën thash, ky është një lloj zjarri i kryqëzuar ku praktikisht të gjithë janë duke sulmuar të gjithë. Po dhe fluturojnë parat nga njëra anë e tavolinës në anën tjetër, sigur të jenë, ku di unë, raketa letre. Kjo ka qenë, po nuk e shme. Sepse të gjithë janë duke, tani, pyetja është, në gjithë kjo në fakt, a i ndimon
situatës së shëndoshjes së shoqërisë dhe le të themi të pastrimit të politikës apo i ndihmon një luftë politike që është duke u zhvilluar, që është midis majorancës dhe opozitës. Topallaj tha nuk kanë një çudi tha që të vërshojnë dosjet për Ilir Metën sepse ka kundërshtar politik. Po, dakord, por a është interesi publik vetëm kundërshtarët politik që sulmojnë Ilir Metën apo është e vërteta nëse Ilir Meta i ka bërë apo s'i ka bërë këtë gjë? Sepse me konsume politike të tipit që ky është ajdut, ai tjetri ka vrar, ai tjetri është kriminal, ky tjetri është tradhtar, ky është kështu. Ky lloj konsumi politik në fakt e ka sjell besimin te drejtësia në këtë gjë. Kjo është dallimi tani. Tani ku është dallimi? Ne një ditë sot juve na keni prur, këtu për të gjetur dallimin, të lutem. Për të gjetur dallimin, apo nxjerrë një. Ku është dallimi tani? Ku është dallimi? Tani dallimi është që edhe unë vetë si qytetar besoj në SPAK. Besoj të BKH-ja, besoj shumë. Pse besoj shumë? Sepse pas hekurave një prokuror të përgjithshëm, se kisha parkur në 32 vjetë, pas hekurave një ministër, redi me një emër aq të madhë, nuk di që ka bërë, që s'ka bërë, se di SPAK-u dhe di gjukata e di konkretisht se ka dhe një vendim të formës prerë, që ka bërë, po e shikoj në burgë. Prandaj unë kam besim të SPAK-u, kam besim të SPAK-u se shikoj një kryetar bashkije që është burgë. Kam besim të SPAK-u kur pash drejtorin e përgjithshëm televizionit shqiptar, që s'ma merr vëmendje Arkon e Saliu, Dudovin dhe Skënder Buçpapa në Burg, kurse unë e pash në Burg atë. Pash tek SPAK-u që një ministër tjetër. Deri s'ka vjedhur ndoshta. Po mirë, mirë rregull, nuk e kam parë. SPAK-u si kam shihur. Unë flas si funksion. Flas si funksion. Po si kundërshtar një ministër, si kundërshtar. Pash një ministër. Po si kundërshtar Ramës këtë që thotë. Pash një ministër prap drejtori televizion, i cili është në burg, është i arrestuar sot. Atëherë në një situatë të tillë, mos bëni biseda paralele. Topallaj Goxha, jo mori drejtori të vëshëtorit. Topallaj Goxha, ju lutem mos bëni biseda paralele, ta dëgjoj. Ta dëgjoj avokatin dhe. Unë ndërhyra kur folët. Çik respekt duhet të kemi për njëri tjetrin. Ke fol 30 minuta fillim po. Po. Pra, tani cila është situata e re? Pra ti ke besim të SPAK-u? Jo, kam besim, po besim dhe konkretizova. Dhe e dyta, këte që keni me rak juve, unë këte bëra. Dhe këte e ka bërë para meje, e ka bërë një koleg tjetëri imi që kemi këtu për balne, e ka bërë a i karaj. Po, dosja ti vazhdojnë flëri. Po, mirë, pa e bërë jam në detyrën e vetë qytetare. E bërë i detyrën e vetë a Jalit Valteri si qytetar. E bërë dhe unë si qytetar. E kam qorë kalzimin penal. Tani, ka ardhur koha që shqiptarët të mos dëgjojnë qa thuet e qa vildjet në për studio, apo qa thuet e qa vildjet në për mitingje, apo qa thuet e qa vildjet në për parlament, por nëse e kanë krimi konkret. Si që pata unë, me këto prova që kam, qoja SPAK-u. Dhe SPAK-u, jam i bindur 100%, që kësaj që unë qova atje, do t'japi se s'bën një përgjigje, se s'bën, se ka ligjin për para. Po e vonon atë të karajt, po unë jam i bindur që me ato ndërhyri që mund të bëj karaj, me një kërkes që mund t'i bëj, edhe për djeni gjithë ambasadave, edhe për djeni, do më dhe gjithë faktorit ndërkombëtar, që urdroni, e kanë 9 muaj afatin maksimal për të mbaruar qeshjen, dhe kanë kaj vjeti nuk e mbarojnë. Atëre, kush do përgjigjet për këte? E tjera, unë jam i bindur që do vijen e lëvizje këto qeshje dhe do ecet, atje ku duhet. Por, aman, edhe diçka tjetë, dhe të lutem, që ta mbyll. Përsa i përket problemit tani të asaj që do japi përgjigje, do japi përgjigje SPAK-u, unë jam i bindur dhe me këtë kallëzim që kam bërë unë. Unë do ta marr tani një vendim në SPAK. Mos fillim. Do ta marr një vendim në SPAK-u. Pushim, sepse s'ka prova. Ose do marr një vendim në SPAK-u, kalimin e çeshjes së gjyq. Për të gjitha këto, ti je i bindur që aty ke fakt. Unë kam të drejtën, shumë mirë që ma the këtë. Po, kam të drejtën e ankimit të vendimeve në të tëra shkallët e gjykimit dhe do marr drejtësi. Ti je i bindur që dosja jote është një dosje plot ajo që ke dorëzuar në SPAK, apo jo? Tani nëse SPAK-u thotë, shikoj, ne nuk gjejmë element këtu për të nisur një hetim për këtë. Do vazhdosh të kesh një hetim besim te SPAK-u apo do të biri pak sa besimit të SPAK-u? Jo, për besim, s'flas për besim të SPAK-u. Unë nuk i them, as kam besim, as nuk kam besim. Pse? Sepse do djek rrugën ligjore. Qarqar. Atë vendim që do marri SPAK-u, unë do të qojnë gjukatë e posaqme, kam drejt, bejankimat, ja apel.
kërkesë ankimore. Nëse gjykata e posaçme do më japë një përgjigje, jo, jemi të besimi, nuk jemi të procedurës. Në rast se do të më japë një përgjigje negative dhe gjykata e shkallës parë e posaçmja, do vetë te apeli, do vetë te kolegji penal gjykatësor, do vetë te gjykata e Strasburgut. Do ta konsumoj kompletun rrugën ligjore në drejtim. Ne pastaj, në rast se e shikoj që edhe Strasburgu mua më thotë s'ke të drejtë, atëherë u them Spaku e ka mirë, e Spaku është në vinë e rregullt të punës. Mirë, pra, domethënë jemi gjithmonë në provë e cila zgjat shumë kjo lloj prove. Jo, nuk zgjat shumë. Nuk zgjat shumë sepse faktikisht to të tjerat nuk kanë zgjatur shumë. Un jam plotësisht dakord edhe me inceneratorët e tjera, po që për të vënë vjegën gjerave, do më thënë që pse nuk shikon të inceneratorët, unë do të thoshja, të tëra duhen shikuar, por mbi të gjitha duhen shikuar ato që kanë shkaktuar plagë nga më të renda shoqërinë shqiptare. Plagët më të renda kësaj shoqërie në 32 vjet i kanë shkaktuar krimet e panumurta që janë bërë në këtë vend dhe të renda madje deri dhe krime lufte, dhe që ka dy koka, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Këtu jemi në politik. Motivimi yt nuk është qytetar, është politik. Jo se është politik, shpopullimi. Edhe një herë. Shpopullimi po e bën Sali Berisha dhe Ilir Meta me krimet e tyre. Me krimet e luftës që bëri Sali Berisha me trafikun e karburanteve, edhe me trafikun e armëve duke ia dhënë serbëve, edhe për të vrarë shqiptarët e Kosovës edhe të Bosnjës. Është krim i rënd dhe shqiptarët ikin kur shikojnë që këtu nuk do shkojnë. Të marrësh në kulmin e zhvillimit të luftës Kosovë-Serbi, ti të bësh të hapësh depot e armëve në Shqipëri dhe ta shkrish Shqipërinë në shteti, ta lesh pa shtet fare dhe thjesht dhe vetëm që ta bëja gjenocidin dhe ti kthej ti bjerit ty tërë shqiptar ti bjerin Kosovë dhe roft Amerika e roft Anglia e alat të saj që na kthyen atje ku duhet se po dish për Sali Berisha je bëri krimin me 10.000 të vrarë tjera, do t'i lesh to krime pa jetuar e pa i gjykuar e pa i ndëshkuar. Këtu duhet filluar. Pastaj inceneratorin do ta çosh deri në fund, po inceneratorin aman, edhe këta që bëjnë këto kallëzimet, edhe kam me gjithmend, kam kështu këtë edhe për ju gazetarët, se shikoni ndonjëherë, po nuk i vini edhe ju vet, edhe nuk u bëni pyetjet e duhura këtyre që bëjnë këto kallëzime. Bie fjala, po herdhi Monika Kryemadhi ti thoni për inceneratorët. Mojzojnë, në rast se nuk do ikte i lefter lefteri na grupi juaj edhe do kishte dhën dorëheqjen, do ta bënin gjetjen juve e para, e dyta, do t'i bëni pyetjen tjetër. Ja kemi bërë këtë pyetje, por jo një sekondë. Jo pyetje, po të marrim shqiptarët pse e bëjnë. Meqë na dhe një këshill në gazetarëve. Po, ja kemi bërë këtë pyetje, por po ajo ka gjithmonë, do në pyetja që bëhet, ka gjithmonë konotacionin politik nga mbrapa. Dhe në këtë rast, unë e kuptoj që inceneratorët dhe janë në legitimitetin e tyre, siç përdor ku diun majoranca ndaj tyre dosje më the tash dhe ata janë në legitimitetin e tyre të përdorin çdo lloj dosje politikisht apo jo për të sulmuar majorancën. Atë do të zbulojmë, çfarë do të zbulojmë? Efekti kohë ka një të vërtetë që thuati. Por nga ana tjetër, në DSE gjithmonë, ajo afer e inceneratorëve është aq e madhe sa thuhet, ka një interes tjetër që është interes publik. Kështu që të dyja e çoj Monika apo Fabian. Jo, dakor. Po normal, jo, e kam tjetër fund. Të lutem edhe një ndryrje të vogël. Në rast se ti edhe te inceneratorët bën diferencimin edhe kallëzon edhe i mëshon me letra e me gjitha vetëm një firme, një shoqëri që ka marrë atje. Në një kohë që disa shoqëri më të mëdha në numër në pesh, po një shoqëri ka marrë investim e të tjera, kanë vjedhur e tek inceneratorët shumë më shumë, po i ka shpërndar me Monikën e të tjerët dhe ti nuk ndihesh për ata, nuk thua asnjë fjalë për ta, edhe kjo është e situatë rënd kjo. Atëre edhe në të drejtim nuk bën diferencë. Ta kaloj to valla me Monikën, nuk e kemi shenjtore që të na gjej tër korrupsionet e vendit. Po jo, më jo, po inceneratorë për flasim se nuk çon sa. I keni bërë inceneratorë, i keni bërë gogolin më të madh se inceneratorë. Ka nisur Shqipëria te inceneratorët. Këtë llogarinë. Ktu ka nisur
O ideja. Llogari, ne duhet t'ia kërkojmë organeve kompetente që kanë detyrë ta bëjnë këtë punë dhe këtë detyrë ka SPAK-u nëpërmjet hetimeve që duhet i fillojë dhe kryesisht. Dhe s'ka pse të presi as nga Idajeti, as nga Monika, dhe as nga qytetari, duhet të presi dhe mos i dekurajoni shqiptarët. Për dyert e thelbi, thelbi është ajo që theti pak përpara. Në politikën shqiptare të gjithë palët kanë bërë akuza pafund për njëri tjetrin, të tërë palët i kanë thënë njëri tjetrit, dhe ata që janë sot aleat të ngushtë, i kanë thënë njëri tjetrit dhe kriminel, dhe të fundit, dhe më pas janë bërë aleat. Dhe këtë mendësi politike që e ka shkatruar sistemin politik në Shqipëri dhe zhvillimin e gjithë jetës shoqërore, e ka ndihmuar një sistem drejtësie inekzistent. Se kush i jepte karburant politikanëve që të thoshin fjalën e fundit për kundërshtarin dhe të nesërmen të bëheshin aleat, i jepte fakti që drejtësia nuk bënte asnjë hetim. Dhe e tërë çështja mbas miratimit të reformës drejtësie është, jemi ne në të njëjtën situatë apo na ka ndryshuar situata? Jemi ne ende në periudhën e konsumit politik, kushmërisë dhe të konsumit politik që drejtësia vetëm e mbronte politikën. Çfarë përgjigje jep kësaj? Qa, tani është ende në provë. Organet e drejtësisë janë ende në provë, sepse siç kanë bërë disa goditje, kanë ende në kurrizin e tyre akuzën dhe paragjykimin që janë mashe qeverisë e njërës pak. Edhe, dhe këtë do ta tregoj koha. Okay, edhe një ndryrje, edhe... Nëse do bindjen time, unë them që provat e deri tanishme janë pozitive, po janë faret pamjaftueshme. Janë pamjaftueshme. Janë faret pamjaftueshme. Një ndryrje fundit të Karajit në lidhje me këtë çështje dhe meqense duhet ta përcjell Karajin dhe do kaloj publicitet. Për Topallajin. Dgjoj, ju thatë është vetëm një sekond se barrë, domethënë që ka ndërhyrë qeveria, po nga një anë thua, jo, jo, që ata që kanë vajtur në ka vajtur në burg janë qeverisë të tëra dhe qeveria në kohë që i ikën të mbit të qeverisë. Dhe kjo akuzë thotë që sa për sy e faqe ka futur ca të qeverisë që pastaj të mashat funksionoi tamam nga ana tjetër. Po mirë, më këto teoritë e konspiracionit vdesin për tonën edhe çdo gjë, gjen në bisht. Un jam me mendimin që SPAK-u deri tani ka dhënë prova të mira, por shpamjaftueshme. Sepse ne kemi SPAK-un për të goditur elitën e politikës dhe të qeveritarëve. Dhe ata aktual, dhe jo nivele të dyta e treta. Okay. SPAK-u është ende në nivele të ulta. Karaj, ju lutem, Karaj, se duhet ta mbyll këtë pjesë të emisionit, duke e përshëndetur pastaj edhe zotin Kara. Në lidhje me këtë që po flasim, jemi... Po afroj këtë vështrimin edhe eksperiencën time. Po. Kam qenë shumë i matur kur i kam bërë të dy kallëzimet e mia. Radhë parë, nga vetë persona që kanë qenë në kupolën e qeverisë së Berisha, në dhe nëse, jo vetëm qeverinë qendrore, por edhe sektorin energjetik, unë kam pyetur dhe kam verifikuar të gjitha gjetjet e mia dhe ata e çuditur që kam qenë shumë i saktë. Pra, në backstage, ata më ka siguruar që këto informacione ke shumë të sakta dhe ke ndërtuar mirë panoramën e kaq viteve përpara. Edhe pse kam pasur akuza më tepër, duke qenë që nuk kam qenë bindur për to dhe mund të bini si akuza, unë kam vënë thelbin dhe ato janë ndërtuar në mënyrë të pakundërshtueshme, prandaj kanë kaq vite që rinë aty me heshtje se po të hapet ajo pushtet atje, do të shkojë edhe për te atyre që kam thënë unë. E dyta qëllimi ka qenë duke ditur se me kë kisha të bëja dhe sistemin e njoh shumë mirë, se këtu kam jetuar. Unë me vetë dihet plot, kam dashur provokoj sistemin. E kam ditur reagimin e sistemit, kam dashur të provokoj dhe kam bërë luftë të ashpër me prokurorin. Në votë prokuroria të ishe përkrame, për gjatë pak kundërshtueshme. Se ligji ka thonë A dhe ti e bën B apo C, ligji që kemi jetuar vetë, dhe këmë që kemi jetuar vetë, në formë dhe në përmbajtje, me para të kapra me transakcione e tjerë, si rastin e të famshëm Noel Kalaj, me 6.8 milion euro, ata kanë zgjedhur atë person të mbaj larg, prokuroria ka zgjedhur deri atje atë person të mos e marri nga Kosova këtu, të bëj sikur nuk e gjen, edhe pse ai bën aktivitet politik. Qartë, kjo është historia e prokurorisë më parë. Edhe këtu, dhe këtu. Por dhe një nga gjyqtarët që mbylli çështjen e privatizimit, të cilën unë kam çuar prapë në gjykatë lartë, pas apelit. Ishte një gjyqtar që mbylli çështjen e financimit rus për Bashën. Unë atë çon në SPAK. SPAK-u nuk mendoj. Pra, unë e kam ditur që kjo luftë ka kosto, do ko, për atë parë kjo do durueshmëri në përballje. Pra, këtu është kush lodhi pari.
Unë nuk e kam më të lodhën dhe te i dorë për saj. Në fund fundi, do më dhënë, e kam bështirë të toj si njëri i falimentuar. Me metaforën të në po të pyës dhe unë, drejtësia ka filluar të lodhët në kuptimin që të dorëzohet dhe të filloj ti marri përsi për këto dosje që ju i keni quar dhe që vazhdojnë të flënë aty? Se natyrisht, mosdëshira nuk ka të bëj me simpatit apo antipatit e prokurorve, ka të bëj me një kontekst politik. Ka ndryshuar, prokurorët kishin frikë të afroheshin dosjeve. Po pra? Po, pasi unë njohën, ata kanë hequr dorë nga çështja, por me bindjen se e kishin të vështirë të menaxhonin atë dosje. Kemi fëmijë për mbajtur familjet e tjerë, por në krahun tjetër kanë bërë një gjë shumë të mirë. Po që zërbalet dhe deklarimet e mia e kanë marrë të sakta. Të paktën nuk më kanë cënguar aty. Ka pasur prokuror në SPAK që i kanë bërë presione të mëdha, siç i bën Tom Doshit, që ia kthyen kallëzimin në të kundërt. Me ta përballë. Dhe për dhënë. A e kuptoja që punoni për llogaritë tjetër kujt? Pra, mos i shikoni këta që sot duke në pozitë që janë pa pushtet. Janë me pushtet shumë fortë, së të mirë drejtësisë. Po pa tjetër... Unë kam bindë që minimoj prokurorinë e Tiranës ata kontrollojnë. Në SPAK është disi më ndryshë, po prokurorinë e Tiranës dhe gjykatën e shkallës parë, ato e kontrollojnë akoma. Pra, nuk, edhe disa segmente tjera, nuk është ajo që thua që ata janë në pozitë dhe s'kanë fare kontrol. Si shkallën e kontrol në gjithë një pjesë madhe të kuponis dhe të policisë, si edhe në biznesin e lartë. Nuk ndarë me thikë pushteti majtës apo zdjadës, se ato ka qënë fluid dhe i tani dhe ja ka për fort pas interesave dhe jo pas parimeve. Dhe interesat në shumë momente bëjtë të duket nga një parti e vetme, një shtese vetme. Unë ju siguroj që për ato kalzime që unë kam bërë, unë kam besuar fort të këto, kam besuar të kaj që bëjtë, si shbesoj të këpërbale që pëbëjtë. Dhe mendoj që edhe faktori i huaj polozi i rojtë pozitiv për ne, pasi është lodhur me këtë korupcion i cili dashi pa dashje i ka quar pushetarë tanë ljarë pozitave përëndimore dhe i ka quar në përëri e antipërëndimit, Rusi, Kina për Iran, dhe ata duan që duke stabilizuar, të bëjt stabilizimin Shqipëris, duke luftuar ratë parë korupcionit dhe pengëmarin e shtetit. Kam shpresë se gjërat do ndryshojnë shumë shpejt për mirë. Sa shpejt? Flasë për dosjen tënde konkretisht. Sa shpejt mendojnë që do ndryshojnë? Po, mendoj që nuk do kalojnë më vite, por javë e muaj. Javë e muaj? Lajmi mirë. Jam bërë, ka dhe edhe gazetarë që jam pyetur dhe kanë konfirmuar ato që kam thënë. Ka bëhet fjalë për prova të rëndësishme, intervista të rëndësishme të personave të cilët kanë familjarë në burg prej dëshmisë time. Pra, nuk ka se si ato të kancelloj infeksioni edhe lini interesin me mua, por i ka dhënë këto në vëndet të ndryshme dhe këto të ndryshme lërmeje, u ka marritur nga disa gazetarë që janë realisht besimtare patriot, si që është Fatos Mahmutaj, që i ka realizuar të intervist, më dërzojnë në kohën e dur, dhe unë kam dërzojnë në SPAK për përthuaj 5 vjetës, edhe ajo konfirmon të gjithë kalzimin tim që unë i kisha bërë e që dërzojnë 2 muaj për parë se të dërzojnë dhe intervistën. Të falenderoj, Romeo, për këtë lidhje që patëm. Edhe unë ju falenderoj, suksese. Natën e mirë, kalojmë në publicitet, do rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Në fakt, lajmi nga BBC dhe Zëri i Amerikës në lidhje me financimet ruse në 24 vëndet të botës, ku përmëndej dhe Shqipëria dhe pikërisht financimi prej 500.000 dolarës në vitin 2017 në kohën që Partinë Demokratike e drejtonte zoti Lulzim Basha, ishte, le të themi, lajmi i cili rihapi edhe njëherë çështjen e financimeve në Shqipëri. Mëtej, ambasadori e çoi këtë histori duke takuar përfaqësuesit e partive politike dhe duke i folur jo vetëm për financimet ruse, por duke i folur gjithashtu edhe për financimet e krimit në Shqipëri, për burime të pa identifikuar të financimit partive politike këtu. Do të flasim në pjesën e dytë të emisionit. Publicitet, rikthehemi. Dy ditë pas publikimit të raportit të inteligjencës amerikane ku shkruhej se Rusia kishte financuar për gjatë viteve të fundit rreth 300 milion dollar për parti politike dhe kandidat në 24 vende të botës, ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, u takua me urgjencë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me disa përfaqësues të forcave kryesore politike në vend.
Përmes këtij takimi u kërkua të bëhet e qartë se partitë politike duhet të qëndrojnë larg influencave që vijnë nga vende jo aleate të SBA. Vet kreu i KQZ, Ilirian Celibashi, kërkoi ndërhyrje ligjore dhe u shpreh se është e nevojshme që KQZ të hetojë më thellë sasinë e parave dhe burimin e tyre në mënyrë që të mos ketë më diskutime. Në përfundim të këtij takimi, zyra e shtypit e ambasadës amerikane bëri publike edhe qëllimin e tij. Ambasadorja e SBA-ve Yuri Kim u takua me kreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi dhe përfaqësues të partive politike SOT për të diskutuar kërcënimin serioz të financave të fshehta politike ruse, si dhe kanosjen që kjo paraqet për demokracinë dhe përpjekjet antikorrupsion. Kërcënimi i financimit të fshehtë politik rus nënvizon rëndësinë që ka rritja e transparencës në financimin e fushatave, regjistrimi i enteve të huaja si dhe masat për të identifikuar dhe parandaluar pastrimin e parave. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të punojnë me partnerë në të gjitha institucionet demokratike të Shqipërisë për mbrojtjen ndaj këtyre kërcënimeve. Krahas këtij takimi, kur çështja e lobimit rus duket se është më shumë se vetëm e Partisë Demokratike, ka thyer heshtjen edhe ish kryeministri Sali Berisha, duke e distancuar plotësisht veten nga një akt i tillë. Edhe pse Berisha e ka marrë gjithmonë në mbrojtje për këtë çështje ish kryetarin e partisë Lulzim Basha, para se ai ta përjashtonte nga grupi shtatorin e kaluar, Berisha ka dalë sot në një konferencë për mediat, duke larduart nga kjo akuzë shumë e fortë që rëndon mbi PD. Berisha ka pranuar sot se ekziston skandali dosjes së financimit rus, por ka thënë se është mashtruar nga Lulzim Basha dhe prej kësaj dosjeje ka qenë gjithmonë në peng. Lulzim Basha, i pyetur nga unë, më deklaroi se parat e paguara për Nik Muzin janë parat të mbledhura në përputhje me rregullat diaspore në shqiptare të Shteteve të Bashkuara dhe se artikulli nuk ka asgjë të vërtetë. Midis artikullit të gazetës dhe shpjegimit të Bashës, unë kam besuar variantin e këtij të fundit. I rezervuar lidhur me fatin që e pret Lulzim Bashën në Partinë Demokratike, Berisha la të kuptohet se ndaj ish-kryetarit priten edhe sankcione. Përgjegjësia është individuale e Lulzim Bashës, fondet që Binjata ka dërguar tek Nik Muzin nuk kanë kaluar nga arka e PD-s dhe fondet e PD-s. Lulzim Basha ka marrë çdo gjë me vete. Ka marrë hardisjet, por partia duhet ta krijojë atë. Mbi bazën e hetimit ishte pen i Edi Ramës. Pas ka qenë i keqësisht i kapur dhe mendoj se natyrë do shtonte lëkurën e tij. Unë i kisha deklaruar atij: Lulzim, kudo që të shkosh ti, para teje shkojnë dosjet tua. Çështja ndaj tij u mbyll në gjykat në ndërhyrje të Agaçit, ku prokurori, duke shkelur ligjin, nuk bëri rekurs në çështjes në gjykatën e lartë. Mirë, kemi ardhur në pjesën e dytë të emisionit, u zgjatë në fakt shumë tek pjesë e parë, kështu që na mbeten pak minuta për dy pjesë të tjera të emisionit, dhe besoj do ecim në mënyrë më koncize. Do të flasim për financimin e partive politike, po duke nisur në fakt nga rasti një lajm i cili nuk është lajm i ri, por është një lajm i rikthyer që ka të bëjë me shumën 500.000 dollar. Dhe lajmi në fakt është që zoti Berisha më kësaj here e pranon që ka një aferë të tillë në lidhje me Lulzim Bashën, duke quajtur atë person përgjegjës, siç patët mundësinë ta ndiqnit edhe tani. Është bashkuar panelit nëpërmjet lidhje Skype edhe Doran Vojga, aktivist nga New Yorku. Dorant, përshëndetje, mirë se erdhe për herë të parë për këtë sezon në Spotlight. Faleminderit për ftesën. Do të kthehem më njëherë te ty, po në fakt pyetjen e parë e kam për Altin Goxhajin, meqense e akuzon Lulzim Bashën si soroist. Tani, një soroist që financohet nga rusët. Mund të më shpjegosh këtë gjë? Që kur ka dalë ky lajm, unë kam raportuar në gjitha format e mia të komunikimit që kam pasur, që historia në fakt është një kurth i vitit 2017, i menaxhuar nga Amerika, jo nga Rusia, nga vetë Sorosi, sepse duhesh të vërtetosh që ishte kulmi i akuzave që përbëshin Donald Trumpit për financime ruse. Po të shikosh datën e gjithë dokumentacionit për qëllim flitet, është koha kur ishin ngritur te grupe hetimore në Amerikë nga FBI dhe nga Senati dhe Kongresi kundër Donald Trumpit që dështuan me sukses, dhe kjo ishte pjesë e operacionit për të prodhuar fake news kundër Donald Trump.
Pra, skema... edhe çështja e 500.000 dollarëve është fake news, po. Jo, fake news në Amerikë. Skema që u përdor ishte që Lulzim Basha bëri një operacion që ishte në kundërshtim me rregullat e Amerikës, ku ishin të përzier natyrisht edhe linjë, kishte edhe një linjë që është Ukrainë-Rusi, nuk është shumë e qartë formati i lëvizjes, por që nuk ka asnjë gjurmë që të ishte bërë nga shteti rus. Por ama, skema ishte për të prodhuar fake news në Amerikë. Ma kupton logjikën. U përdor një kazus dhe dështoi në momentin kur u mbyll hetimi, kjo ngeli thatë. Atëherë u shfrytzua për gjëra të tjera. A ka çfarë gjëra të tjera? Për zhurmë politike të vogël në nivele lokale, Shqipëria. Tani, jo, një minutë, se është shqetësuar Italia nga ana tjetër. Ah, jo, prit. Historiere. Kjo është historiere. Ta them pak. Për mua historia e financimeve ruse në botë 300 milion dollar që thuhet, për një është vetëm ajo iceberg siç thon ata. Për 28 shtete është dhe pjesë e narrativës së fushatës elektorale amerikane, ku i gjithë shteti amerikan, njësoj si me qenë shteti shqiptar, është i gjithë në angazhim politik kundër republikanëve. Dhe kundër çdo lëvizje të djathtë në botë dhe ka prodhuar këtë zhurmë. Pra unë nuk kam fakte dhe burime se s'ka dhënë asnjë dhëm përveç zhurmës mediatike. Në momentin që në Shqipëri vjen kjo zhurmë, PD-ja po ecën me hapa breshke, me të thënë sinqeritet, se duhet të kishte shfrytzuar këtë situatë në favor të vet, meqë po këta që akuzuan Berishën, meqë po këta i thanë do hani bar, po mbani Lulzim Bashën, ka rastin ideal ti drejtoheshit Departamentit Shtetit, ambasadës amerikane, Kongresit dhe Senatit, me një letër zyrtare drejtuar nga Partia Demokratike, firmosur nga kryetari Sali Berisha, e firmosur nga gjithë deputetët që janë dakord, ku bëjnë distancim nga kjo gjë, informojnë që establishmenti Lulzim Basha, që ishte koka kryesore gjithë sa gjëje, është shkarkuar që në datën 11 djetor, kështu i bjem duket, mos e nga tërë datën, 11 djetor, dhe në 18 djetor me referendumin, kur ratifikuar. Informonin që kompetenca ekskluzive e këtyre lëvizjeve ka qenë vetëm e kryetarit, dhe në qoftë se ka ndonjë informacion nga Amerika, ju lutem e sillni, sepse na duhet ne këtu në Shqipëri për të bërë auditimin tonë të brendshëm, përveç auditimit që duhet bënim. Dhe mbi gjitha ti shprehin Amerikës, gati shprehin e plot, dhe mbi gjitha qëndrimin e plot. Këtu duhet ishte një lëvizje që nuk e bëjnë, se nuk e kuptoj pse nuk e bëjnë, nuk din ta bëjnë, apo zdun me bë, apo do e bëjnë më vonë. Nuk e kuptoj pse s'po e bëjnë këtë letër zyrtare. Të qëndrimit... Ta, mëndi aty se nuk e di të zariu që... Nuk e di se të gjithë më kanë thënë që duhet bërë. Të gjithë më kanë thënë që duhet bërë. Nuk po e bëjnë, sot më kanë informuar që duhet bërë, po shumë njerës janë për do drejtues. Dhe ajo që është kryesorja, në këtë vështrimin tim gjithë të histori, për dhe apo mbet një shansë fantastik që i ka arë ndorë, për të trajtu si që duhet në raport me institucionet amerikane. Pra, një zhurmë të halëve tyre të brëndshme amerikane, mund të shfrytëzon dhe PD-ja në Doral. Po e shfrytëzon si që duhet. Shiko, Albar, unë do të japë të qka se fatkeqësisht, PD-ja po e bje fyllit në vrimi që vërgon të bje të bje rama. Se kjo lajmë ka ta nga qarqe dhe majta edhe këtu në Amerikë, edhe në Shqipëri, oma disë, po kjo lajmë ka ta nga, kjo nuk ka një lajmë të rritë. Êshtë një lajmë i rria, ma. Po që, si të takë, më vjenë shumë keqë për opozitën shqiptare që bje viktim e këtyre lajmeve të vjetra dhe që kërkon të i përdori këtë lajme të vjetra në luftën me tisë njëri tjetrit. Ata në vëgjë të bashkojnë, ako më përdojnë lajme 2007-ës në luftën kundë njëri tjetrit. Me jetë të pak më mbrapa të kjo. Lajme i ri që ka dalë është që një ish agent i FBI me name Charles Megano. Ky ish agent i FBI dhe është ka qenë në krye të investigimit kundra presidenti Donald Trump që ju bo për Russiagate këtu në Amerikë, dhe ky është marrë në nëhetime tani këtu në Amerikë, për lidhje me Rusët. Jo me Rusët, po me Oleg Deripaskën, i cili është oligark kralli djathtë i Putinit. Do me thënë, ky është lajmi që, si të thua është, është lajmi ditës, po që u kundërpërdorën të lajmet të 2017, se to financime, nuk është se ka dalë sot, to financime dieshin ka ko, ali dje për Lulzim Bashën dhe për të gjithë financimet e tjere dieshin që ka ko, po unëzorën të lajmet tani për t'i dalë kundra këti lajmit, sepse si sta altini dhe aty ka drejt që tu po zhvillohet fushata dhe për i këtemi për sëri avazit vjetër Trump-Rusi, ku është ditur me është e faktuar që nuk ka asgjë me disë Trumpit të Rusisë në ratë të parë, dhe është e faktuar që Hillary Clinton ishte ajo e cila pagoj agent sekret
për të gatuar gjithë të çorbë. Këto janë fakte, nuk është se ishte diku. Pra ky është lajmi. Dhe mua vjen keq që opozita shqiptare në vend që të përdori këtë lajm për të treguar se nga burimi i Mother Jones-it që kanë ardhur këto lajme, domethënë për të treguar që Edwin Rama, se lajmi vazhdon të thotë që ky me Gogol ka pasur lidhje dhe ka lidhje të ngushta me Edwin Rama dhe tregon që Edwin Rama i ka kërkuar me Gogolit të jetë ndërmjetës në takimet me disë Edwin Ramës dhe qeveritarëve këtu në Washington DC. Dhe këtë fakt e ka pranuar vetë Edwin Rama, ka pranuar vetë fakti që kemi zhvilluar takime, bisedime me Gogol për që na ndërmjet, për që na lobist për këta. Ky është lajmi, në vend që opozita të sulmoj Edwin Ramën për këtë lajm bombastik të një firme lobuse e cila ka lidhje me Oleg Deripaskën dhe Edwin Ramën, opozita vazhdon e bie kalit gordhu lullit, fatkeqësi e madhe, se opozita nuk ka ndërmon të rëzoj Edwin Ramën, po opozita ka ndërmon të fuqizoj postin e vetë në Partinë Demokratike, të marri Partinë Demokratike, se sa lidhje vetëm 18 deputet për i vinë. Po kjo është një turp, një opozit, e cila në vënd sulmoj Edwin Ramën dhe një opozit e cila kërkon bashkimin, sulmon akoma dhe demonizon akoma njerëzit që përkrajnë lulli, në vënd që të sulmoj Edwin Ramën, apo një opozit që shqitet si kundra, si antikomuniste, në vënd të bashkohet në opozitarët e tjerë me të partijës demokratike që janë qëndrujerë nga katit dytë, shkone pudhët dhe përqafohet me ish presidentin iniciale IM, që është një turp i papar për këtë opozit. Kjo opozit duhet pa tjetër të luftoj kundra Edwin Ramës, dhe nuk ka të luftoj më kundra Lul Barë, se duhet, si që kemi dhe në këtu në emision, ka i ngorë në vishë dhe ka i ngorë në ngeli. Po problemi është këtu, që edhe e tini bërë një pytje, ta si ka mundësi dhe që nuk e shkruajnë dhe nuk i bën letër Saliu. Po pse Altin, me gjithmen beson ti një Saliu nuk dinte për këto marveshje të pësjeta që ishin bërnë për dë, po për këto dje është akuzuar Arben Aristani, Lul Basha është akuzuar dhe një tjetër. Po ti me ndonë ti, hajtë se Lulli e pas ka gënyër Saliu. Jo, Doran, po me ndonë ti se Arben Aristani nuk ja pas ka bërnë Saliu. Mos e devijo, mos e devijo, të lutë mos e devijo. Jo, me nuk do devijo i gjemë, po po dhe që Saliu ka qënë kërket tonë, po falë të mbaroj një minut, ati se sa erda. Në përmëndet e si dhe... Ati se sa erda, ruaje dhe kur të mbaroj kuat, të lutë se ma devijo argumenti. Ati, një sekund, Lulli, ati, një sekund, Saliu, po të dhe më këta, ka pasur, si gjdo gjë tjetër, ka pasur marveshje me Lullin. Dhe në momentin që Lulli doli nga marveshja, Saliu është bërë tani si bishë dhe gjdo gjë, gjdo faja e Lullit. Që e ka faj Lullit, se tjeti shumim, që kemi dhe për Lullit, Lulli ka faj. Po kjo bëm të regon, kjo buam të regon këta, që opozita nuk ka nevoj për një lider si Sali Berisha, që kur i intereson, i mblut sytë, dhe lejon gjërat të tila të ndodhi, dhe kur nuk i intereson, i hapë sytë dhe i shikon këto gjëra, si u këto gjëra në paska ndodhë në Rogoz, si ku paska fsheo Lulli 500.000 dolar në Rogoz. O do e është 500.000 dolar, edhe 50 lek të kesh nuk i fshet to. Më falja, a më falj vetëm të replikoj një pak fare, një minut. Ta bisedën dhe... 60 sekonda, vetëm 60 sekonda. Doran, nuk thash asgjë nga to që theti që thashun, thash tjetër që. Thash për dhe, nuk po di ta shfrytëzoj, një gurë që i ka ndorë, dhe ti e plotësove ashtë më shumë edhe në pjesën e Ramës, unë them, s'po di ta shfrytëzoj, nuk po bëjë në analiza e ditës e ditës... Nuk ka shtë shfrytëzoj të moratim, nuk ka, ti tua të shfrytëzoj këtë rajdullin. Kushtoj që ka gjuar proponimin tim të djeshëm, të gjithë kanë thonë, Altin këtë drejtë, në PD dhe ashtë PD-s. Êshtë politikë, buri, është politikë. Gjë është propozimi jotë është të luftoj të ashpërdzojt, të luftoj kundra Lullit. Propozimi i të shky. Lulli nuk ka që të luftoj, mëse Lulli është kalin dorë, nuk do luftoj të vinë Ramën. O Doran, nuk më ke kuptuar, nuk ke lexuar. Fash tjetër gjë, nuk shfrytëzon në marrëdhënie me Amerikën. Lulli si ty ka lingor dhe kuqua edhe unë, për momentin, me këtë që ka. Unë po them tjetër gjë, s'po shfrytëzon në marrëdhënie me Amerikën, asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Po s'ka, nuk ka shtu shfrytëzoj me Amerikën, sa i bën grata. Nuk jam pranon njëri letar në Amerikë si. Bën sens. Më fal që. Bën sens. Loger. Ta shohim dhe i prizëm tjetër sepse u futëm në një rreth vicios. Eskili thoshte që viktima e parë e luftës është e vërteta. Thën këtë. Ajo që po ndodhë sot në Shqipëri, në gjithë luftrat dhe frontet e luftës që janë hapur,
E vetmja që nuk diskutohet, po vetëm goditet, është e vërteta. Kemi një luft me Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Është një luft që vazhdonë. Sali Berisha ka momentin e ti të artë që në komunikimin politik publik të bëjë një gjë. Ju thotë demokratve që unë nuk dija gjë, Basha bëndë në kokën e ti, e këshu më radhë dhe Sali Berisha tani po vendos vetën në shenja barazimi dhe po gjenë, ose më sakë, po gjenë për balë demokratve dhe për balë shqiptarve të ngjashmin e ti. Që mirë më mirë, unë jam non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po këtë tjetëri është... Ka marë para ruse. Ka marë para ruse. E ke parasysh? Sa i përket çështjes Metës, Sali Berisha është distancuar nga Meta pas gjithë këtyre lajmeve që kanë dalë. Sepse Sali Berisha si lëvërdis që tjetë mëj miri ndër të bërët pisë. Pra, në gjithë të luft, e vetëmja për cilat nuk flitet, është e vërteta. Dhe e vërteta... Cila është e vërteta? E vërteta është që me gjitha dokumentat që kemi parë, është që ne kemi përballë dy parti opozitare, Partinë Demokratike Dje dhe Partinë Lëvizje Socialiste për Integrim, të konvertuar në PL, që me sa duket, me para të pista, ruse ose jo, kanë lobuar në Shtetet e Bashkuara. Tani, problemi nuk është se kanë lobuar në Shtetet e Bashkuara, se lobimi është një gjë e ligjshme në Shtetet e Bashkuara. Problemi është ore këto para, nga i marrin ta? Letë mos i marrin më fare nga Rusia. Janë para të pa deklaruara, janë para korupcioni, janë para krimi, nga i marrin këto para. Dhe ne duhet ndjekim vërtet se paran. Në luftën tjetër që po bëhet, që prapë vritet e vërteta, është lufta që bëhet për reformën në drejtësi. Se thelbi aty është, frika aty është. Pra, këtu nuk sulmohet për të delegjitimuar reformën, sulmohen individet. E ka nisur me Fatmir Xhafën që kur ka nisë komisioni për reformën në drejtësi. Pra, nuk kishin që i bënin Gomarit, si shtot populli, dhe i binin Samarit. I binin Fatmir Xhafas, i hynë gjerën të minë të shpisë. Në të moment që flasim, nuk merret njëri me ore ky spaku, i miri keq, i bardhi zi, ky po i heton ca çështje. Sot kemi ca njerëz në pranga, fjala vjen për inceneratorët. Nuk merret, jo, po e kam fjalën si koncept që lufta çfarë bën? Shpërqendron vëmendjen nga gjë e rëndësishme dhe e vërteta dhe na çon në ca detaje që nuk janë gjë tjetër veç se retorik politike dhe propagandë. Në këtë moment, aty pastaj është fusha e politikanëve që din ta luajnë më mirë se kushdo. Topalloj. Unë mendoj që në qoftë se do diskutojmë për historinë e parave që dyshohet se janë para ruse në favor të opozitës, pavarësisht se kjo është një histori e vjetër dhe është diskutuar nga të gjitha aspektet, a ka shkelje ligjore, po kjo s'diskutohet fare që ka shkelje ligjore, se njeriu që e ka bërë këtë çështje dhe sot e kësaj dite nuk shpjegon se nga kanë ardhur ato para, dhe fakti që nuk ka mundësi të shpjegoj se nga kanë ardhur ato para, nuk thot nga erdhen ato para, nuk janë pak, tregon që kjo ka disa probleme. Gjithsesi, unë mendoj që ne edhe nga kjo histori duhet të nxjerrim disa konkluzione shumë të rëndësishme për mënyrën se si bëhet politika në Shqipëri. Dhe konkluzioni i parë që nxjerrim është që pushteti në Shqipëri që nga një gjë aq e rëndësishme sa që politikanët janë të gatshëm të bëjnë edhe vepra penale për të arritur të pushteti. Në më thënë, kur ne marim vesh që një lider opozite ka gjetur 500, 600, 700 mijë dolar vetëm për të lobuar në Amerikë për të bërë një foto me presidentin Amerikan, parat që në më të paktën e tyre janë të parat të pista, që nuk dihet se nga kanë ardhur, në më të rëndën e tyre na që nga edhe para të ardhura nga një shtet i cili nuk i do të mirën shtetit shqiptar. Dhe ky individ, vetëm për të marrë pushtet, që nga i gatshëm të pranoj parat pista, të bëj një vepër penale, madje mund të jetë dhe e vërtet dhe varianti që të ketë marrë para nga një shtet armik i Shqipëris, vetëm që të arrijë pushtetin, kjo është një gjë shumë e rëndë. Kjo nga tregon se si funksionon politika. Kjo do të thotë që në Shqipëri politikanët tanë janë të gatshëm të bëjnë çdo gjë për të marrë pushtetin. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndë që na shfaqet ne. Dhe ta shtjellojmë pak dhe të ecim pak më shumë në logjik. Dhe kur kryetari i opozitës gjen kaq shumë para të pa deklaruara, merreni me mend se ç'bën qeveria
që ka edhe tatimet, ka edhe doganat, që ne shikojmë me sy që shpenzon disa fish më shumë se opozita në fushat elektorale për ta mbajtur pushtetin. Dhe pastaj ne themi që pse nuk dalin dot alternativat e treta në këtë vend, pse nuk funksionojnë kur të dyja palët që kanë kaq problematike, sepse ata kanë ngritur një sistem në të gjitha anët, përfshi edhe këtë punën e paras, që asgjë tjetër nuk mund çeli përveç tyre, sepse ata e kontrollojnë edhe sistemin e kontrolluar edhe për shkak të parave. Një argument tjetër shumë i rëndësishëm. Neve politikanët tanë kryesorë që dominojnë skenën politike janë duke bërë shqiptarët për budallënj. Ju thonë besoni atë që ju themi ne, edhe kur ajo që ata thonë ndryshon dje nga sot. Dje, unë kam qenë një kundështar i Lulzim Bashës, më tepër se kundështar një njëri që shikoja me skepticizëm mënyrën se si bëhesha opozita, dhe kur unë thosha që është problem fakti që kryetari i opozitës harxhon kaq para, nuk mund gjeten kaq para, vetëm për të bërë një foto me presidentin amerikan, mbështetësit më të fortë të Faltores më quanin mua dhe më thoshin që ti flet me fjalët e Taulant Ballës. Sot nga Faltoria, deklarata e Partisë Demokratike e zonjës Garo, se di ku e pash, ishte fiks, po Andi Bushati e kishte shkruetur, ishte fiks Spiropalizimi. Deklarata e ministres Spiropali të mbajtur për para 4 vitesh kur ky skandal i ndodhi. Tani, me fjalët e Taulant Ballës, po thosha unë që isha skeptik dhe thosha nga dolën këto 600.000 euro për një gjëkot, dhe nuk thash që i kanë sjellë rusët, se s'ma nxegoja dhe s'më duket shumë budalla njeriu të marrë lek ruse për të ardhur në pushtet. Se shkulmi i dhe mund të këndodhur. Tani, ata lezën dhe njëjtë deklaratë që ka shkruetur Taulant Balla para 4 vitesh dhe janë drejtuesit e opozitës. Ky është fundi botës. Më lejo vetëm një sekond, lutem. Vetëm një fjali. Po. Dje unë prandaj bëra atë letër publike drejtuar opozitës, që ti çojësh letër Amerikës që të mos lënë nam dhe thonë të kundës se çka kanë thënë dhe mbi gjithë thonë gjëra që u kanë thënë të tjerëve që të marrin. Po, dëmi u bë tani. Ata kanë folur. Doran. Alban. Po, edhe me një do kaloj të beqej. Desha ta sile pak edhe në kontekst këtë që në ka ndodhur para 4 viteve, se shiko, edhe para folët që nuk e njohë zotërin, për para folët që thaj që janë dhanë ato para nga një shtetë cili nuk e do të mirë në Shqipëri, se era... Jo, mund të jetë dhe kjo, tha, të më dhënë. E para... Ok, pra, normal, je. Topalaj, që të fusë kontekst e ndoshta mund të, edhe për shkak të lidhjes, mund të ketë shpëtuar diçka. Ajo që farë tha Topalaj, me pak fjalë ishte, që është problem kur ne nuk dim burimin e parave, le më pastaj që këto para mund t'jene edhe para të një shteti armik. Është të rëndë shumë. Kjo ishte ajo që farë. Këtu të jetoj, ok. Me pjesën e parë, jam shumë dakord, të më me pjesën e parë, ku thuaj që është problem që në nuk i dim ato zanafilën parave, unë me ndoj që kjo është qështje digjore, kjo është shumë e rëndë, kjo edhe duhet të sjaruar. Kurse të pjesë aty, të aty që e shpala ato, që jam pak, nuk jam dakord, është ke shteti armik, sepse, shiko, rratë parë, Rusia nuk është shtetë armik, ne nuk jemi asë një, ne jemi detyruar në do bëmi shtetë armik me Rusin prej NATO se për këtë të një dhe ne. Nuk kemi asë një armisi me Rusin. Kundër interesat para. Ne, më falë, Dorant, ne si kemi, më falë. Bikjo, edhe diçka tjetër. Ne nuk kemi, Dorant, një sekundë, ne nuk i kemi shpalur luftë Rusis asë Rusia neve. Por, në sferat ku ne jemi dhe që po përplasen me njëra tjetërën, ne jemi në këtë sferën që është Euroatlantikja dhe demokracia dhe shtetë bashkuarat e Amerikës bashkimi Europian. Dhe me e pakta Rusia nuk është dashamirëse ndaj tyre. Dhe aqë më tepër në kontekste rajonal, me e pakta nuk është dashamirëse dhe ndaj nesh. Dhe nëse s'jelë ca para, ki s'jelë për t'i prishur. Kjo është një një gjë, si ajo që ka ndodhur, si pëndohë me Zaliun që e droli. Qiko, duat të temë, paraj duat të si dhe pak në kontekst këtë që ka ndodhur, se për para 4 vitesh, Rusia, edhe unë kam dajë këtu, kemi për pash dhe bisetime, këtu ke emisione jo, dhe unë kam thonë, që Rusia nuk është armiku i Amerikës, Kina është armiku i Amerikës, dhe me thëmë për tjetën me ardhin e presidentit Trump. E lëmë, digjo, të lutem, e lëmë, sepse kjo pjesë bisede në fut në fut në... Jo, jo, duha të fut në kontekst edhe pashkullimin e përtojnë me Rusin. Nuk kam, një sekund, nuk kam, të lutem, nuk kam ko tani ti diskutojnë, janë me vlerë dhe mund të diskutojnë me tjetër, po tani nuk i diskutojnë.
Një gjë është e sigurt. Një gjë është e sigurt. Një gjë është e sigurt dhe duhet bien dakord. Më e pakta Rusia nuk është dashamirëse ndaj Shqipërisë. Pik. Bien dakord. Po jo para 4 vjetëve. Të duhet të thoja para 4 vjetëve. Edhe shtetet të bashkuara të Amerikës kishin pak. Që kur ka luar lufta edhe në 45. Po. Që kur ka 45. Para 45 ne kishim historikisht. E kishim ala historikisht. Para 4 vjetëve edhe shtetet e bashkuara këtë do thoja, por para 4 vjetëve edhe shtetet e bashkuara të Amerikës kishin qendrim tjetër me Rusinë, domethënë kishte një qendrim tjetër tani. Me shqetësim shikohet çdo para ruse, për ndryshe nuk do bënin debatin për Trumpin, se si hyri Trumpi dhe ndryrja e Trumpit në falë Rusisë në zgjedhjet. Shikohet me shqetësim nga njëra anë, nga tjetra, është parë me dyshim, po e lëm këtë se nuk e kam për tani bisedën. Tani problemi është këtu. Në radhë parë neve duhet, domethënë, thelbi i problemit është tek ligji mbi partitë politike dhe si ato faktikisht i marrin burimet financiare. Është ligji që është i ndërtuar mirë, por është ligji që nuk është zbatuar kur ndonjëherë në Shqipëri. Dhe është ligji më i pazbatueshmi, është ligji më çafterra në kuptimin e zbatimit vet. Kjo jo thjesht se edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kur nuk ka qenë pozita pune që ta zbatoj si duhet këtë ligj, por nga ana tjetër politika ka bërë vazhdimisht presione dhe ka dalë edhe mbi ligjin, edhe mbi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe qoftë qeveria, qoftë opozita, nuk e kanë përfillur pra ligjin. E disa është gjoba që duhet të paguaj një parti politike në rast se nuk deklaron po e qartë është, po ama shpenzimet në fushat. Po pikërisht, po sa ka paguar? Ka paguar një? E disa është gjoba. Po e di sa është gjoba, e pa përfillë që me fare. Shifra është qesharake. Po qesharake është. Dhe madje as atë qesharake kam idenë që partitë nuk e kanë paguar gjithë tonë. Po asë njerë mëse kanë paguar. Po pse është tjilë? Si është gjobën që për mos deklarim? Pse është tjilë? Vetëm qështje administrative. Pse është tjilë? Sa këto loj qështjes janë në hynë edhe në lëmin penal pastaj. Po pra, po këtu jemi, shiko, këtu jemi gati në situatën e manipulitet të 92-shit në Itali. Qa është përtheu në Itali ishte pikërisht për mënyrën e financimit partive politike. Dhe për mënyrën e financimit të partive politike nga burime të, që nuk ishin kriminale, por që ishin në formën e tangenteve, si thuash, e gjobave, që e ndanin ata. Cila parti është në pushtet, janë socialistët, janë demokristianët, janë edhe republikanët, po themi. Atëre, këto tre dashin tre zarfet, si pas peshës së cilës parti, i epi zarfi nga ndërmarjet dhe nga entet. Kjo ishte ajo çfarë shpërtheu në Italinë viteve fundit të viteve 80. Tani imagjino akoma më tepër këtu, kur këtu bëhet fjalë për para që mund vinë nga krimi, që mund vinë nga, domethënë, nga 1000 burime që ti nuk i kontrollon fare. Tani pikërisht këtu duhet vazhdonja. Okej. Do të thuash diçka se mos ja. Me që janë prova Beqirit për apo ta vazhdoj. Po. Tani, pra kjo është për mendimin tim themra e Akilit. E dyta, për fatin e keq tonin të këtij vendi, institucionet që duhet merren me parat, me luftën kundër parave të pista, na vin burimet e tyre e të tjera, nuk kanë funksionuar dhe kurse kanë bërë detyrë. Dhe në këtë drejtim, unë vlerësoj që detyra kryesore është shërbimit informativ shtetëror. Ajo është kryesore e kryesores. Na vin këto para kur vjen problemi në fushata elektorale e të tjera. Unë po them disa gjera, se faktikisht s'kemi asë një zbulim të tjilë, por po them disa gjera në këtë drejtim. E para, ne jemi dëshmitarë dhe kemi lexuar në shtypet gjitha, por e kanë parë, në më thënë, sidomos shqiptarët e Kosovës, e ta ishin më të ndjeshëm në atë kohë kur ishim ende të shtypur nga, edhe të okupuar nga Serbia, që në parlamentin e Serbisë, u ngrit deputeti dhe ju drejtua drejt për drejt Slobodan Miloševićit. Keni paguar në Shqipëri 20 milion dolar. Ku kanë shkuar ato se s'po shikojmë asnjë lloj efektiviteti tyre? Efektivitetin e tyre ne e pam në vitin 97. Dhe Slobodan i tha pristi, tha. Dhe e pritëm, faktikisht. Këta politikanët tanë, duke qenë vetë, do më thënë që ka marë pjesë në të tëra llojit e fushatave elektorale,
Po u them, kur vinte problemi fushatave elektorale që do bëheshin, qoftë për zgjedhjet parlamentare, qoftë për zgjedhjet e pushtetit vendor, nuk e kishin për turp fare, bile thoshin hapur, që po shkojmë te Mitsotakis si në Greqi, që të mbushim trastat. Edhe mbush trastat me dollare, me tjera, vajte në Shqipëri, edhe vazhdo e tjera. Mund të prisje dhe këtu kishë vdekur shërbimi informativ. Komtar, kishim këto pra, tjera, po thua, kishim me pak fjalë. Pa dhënë shembuj tjerë, i dajet po thua që praktikisht kjo historika rrënjë të vjetra. Po, ka rrënjë të vjetra dhe pluralizmi në Shqipëri. Dhe po vazhdon, dhe askush nuk e merr me këtë. Okej, askush nuk po vjen fjalën menjëherë pas publicitetit të linja jote. Dhe kjo ta mbaroj, e mbyllë fare. E mbylla në fund fare. Dhe kjo po vazhdon deri ditën e sotme. Dhe kjo po vazhdon edhe për atë që ne folëm tani pak më parë. E pe që a thot Monika, u a tha juve tani në studio që dëgjuam. Jo, ne e tha atje. Po, e dëgjuam në televizion. Ajo tha, pagesat i kanë bërë na Swifti im. Ne nuk e dim që e ka Swift. Këtë Swift ku e ka? Në bankun e Shqipërisë apo në Kipro? Çdo kush ka Swift. Jo, se ka, i kam gjëruar me bankë, tha. E tha, jo, e kam deklaruar, tha, me bankë. Atëri, ku e ka këtë logo? Okej, mirë, mos këthemi dhe një gjeti këte, na i herdhe, na i herdhe këto leke, tjera me rarë. Do me thëmë, dhe politikanë të banë, po mirë, po problemi e shkë e thonë hapur edhe sot, edhe publicitet rikëthemi në pjesën e fundit. Dhe sot kontrolon njëri. Mirë, kemi ardhur në 5 minutat e fundit, kështu që Goxha, çfarë ke për të thënë thuaje në mënyrë telegrafike? Dy gjëra shkurt fare, zotëria përmendi Shishin, që duhet merret me këtë punë. Shishi, para 2 vjetësh bënte raport kundër neve që merrem me teori konspirative, kështë kapitullin vetë e puna e vetë, gërm për gërm. Tash është bërë ky shef i ri, Olian Kanushi, këtu është dokumenti që ky është shkolluar dhe ka punuar me Greqinë, me Sokrates Kokalin, i shkolluar nga shkolla e Sorosit, në Institutin Harvardi, Center for International Development, 2 vjetë rresht, ky që do na mbrojë Shqipërinë, nga një njeri që akuzohet që ka qenë spion i Stasit vitet 80. Në mbyllim shkollat Sorosit tani që të mos studion njerëz. Shkolla e Soros, Kokalis, lutem, mos i ngatrojmë gjërat. Kokalis. Sa është Kokalis? A, Sokrates Kokalis, i spion i Stasit, i viteve 80, zbuluar nga Rumania, Gjermania, në 2001, ku dolin televizor. Ka shefi jonë i shërbimit me të? Shkollu nga ai vëlla. Si e shkolluar? Mja lexohet. O, mjë. O Fabian, lëre pas pedagog. Lëre Altinin në luftën e tij për jetën e burs, burs, burs dhe burs për të bërë drejtor, burs shkollë për drejtor. Ç'a them tash? Tani, kshy shiku jon do e zbuloj këtë punë. Nuk e zbulon dot. Tani, kthehemi ke argumenti kryesor. Unë personalisht si Altin nuk e besoj këtë teorinë botërore të 300 milion dollarëve. Ikim nga rrugët e Amerikës. Financimet e banjora këtu. E dyta, është rast ideal për opozitën ta shfrytëzoj që ajo muhabet i bari që duhet hante, t'ja kthejmë rrafsh, ka rastin. Po duke ja çunë Amerikë, jo duke u marrë me logjë kavajën Tiranë. Okej. Okay. Topallari një fjalë, ka nevojë për ndryshime ligjore kjo histori për ta pastruar duke parë që se me urdhrin e ambasadores amerikane duke mbledhur përfaqësuesit e partive politike në besoj që bëhet. Ambasadori amerikan ajo shpreh ushqetësimin. Fakti që ambasadori amerikan i ka dhënë kaq shumë zë problemit të financimit të partive politike këtë ditë do të thotë që raporti që na ka ardhur dhe dyshimi që Shtetet Bashkuara kanë që parti politike në Shqipëri janë financuar nga rusët është një dyshim jo fare i pa që nuk qëndron. Dhe sigurisht ne duhet bëjmë një ndërhyrje imediate të mënyra se si financohen partitë politike sepse jo vetëm për aspektin geopolitik, sepse nëse Lulzim Basha e ka bërë këtë punë, unë jam i bindur që nuk do të ketë një politikan tjetër shqiptar që do arri aq larg sa të marri lek nga shtete që geopolitika të paktën nuk është në favor të Shqipërisë. Nuk mund ta bëj një tjetër kapet. Kjo është një naivitet. Por ne kemi nevojë të ndryshojmë skemën e financimit të partive politike sepse një nga metodat që vidhen zgjedhjet në Shqipëri dhe që devijohet i vullneti shqiptarve është pikërisht nëpërmjet parave. Një demokraci funksionale ku forcat politike dhe kandidatë pavarur duhet jenë të barabar, duhet garantoj edhe një lloj barazie forcash. Dhe unë mendoj, forcash nga aspekti ekonomik, dhe unë mendoj që në një shtet normal parat nuk duhet të ekzistojnë pothuajse fare në fushat elektorale. Partitë politike janë organizma që përbëhen nga vullnetarë, s'ka nevojë për para
për të bërë fushatën elektorale dhe janë organizma që kanë të gjithë hapësirën e mundshme për të përhapur mesazhin e tyre dhe idetë e tyre dhe s'kan fare nevojë për para. Çdo lek që shkon pas Dorandin, i cili është mësuar me sistemin amerikan që këtu me ty u habit te kjo pjesë, po Dorand do të të lë në fund për mbyllje se dua ta kaloj te Flogerti. Baro. Ne këtë historinë e parave e kemi aq keq shfrytzuar nga partitë e mëdha dhe partitë kryesore, sa neve në çdo fushat parat ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve dhe ndikojnë në mënyrë manipulative, nuk e ndikojnë në mënyrë qartë. Fakti se ti je i madh dhe ke më shumë kontribute. E ndikojnë parat e zeza që ne nuk e dim nga vin. Sa parat që jep shteti për partitë politike janë një hiç në krahasim ato që ato arrin dhe shpenzojnë fushat. Unë kam sërish në makro në raport me të reagimit të këtyre që janë prapa shpinës tuaj me institucionet shtetërore. Fjala vjen dhe me drejtsinë. Kjo punë Alban është në momentin që qeni yt të kafshon, dije që dikush po e ushqen shumë mirë dhe kjo natyrisht nuk është për qenë, është për njerëzit. Momentin që gjithë ta njerëz po ju turën institucioneve drejtsisë, sa herë flitet për diçka që flë nën kësulën e tyre, dije që patjetër që ka financime edhe nga ata që minimalisht nuk janë dashamirët tanë. Dhe konkretisht dhe faktikisht ne dim që jo vetëm që janë dashamirët tanë, po janë armiqë tanë, sepse ne jemi miqë e armiqëve të tyre, që janë Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ne këtu sulmojmë dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës, mandej. Si për që në gjërë në fund besnik i asaj dorës që na ushqen atje, për t'i shërbyer luftës që bëhet mes këtyre palve. Tani, zotria që kam përballë po qesh, po në qofë se zotria që kam përballë që jeton Amerikë, mendon se ambasadorja e një vëndi, e Shtetet Bashkuara në një vënd, nuk mban qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ku ai jeton, por mban qëndrimin e tij personal, i paska shkuar dëm dhe qëndrimin SBA. Dorand, fjalia e fundit për ty. Ta mbyll unë. Në një sistem ku është provuar e majta që nga 1944 deri sot, aty akoma vazhdon dhe promovohen mënyrat të majta dhe përzgjedhjet, sepse ne jemi të pazot që të bëjmë një ligj, të bëjmë një shtet, të kontrollojmë nga na vinë këto të ardhura. Në këtë kohë propozohet që t'i heqim fare para këto dhe të shkojnë njerëzit me këmbë bëjmë fushatë. Unë do mendoja se do të ka ardhur koha ta shikojmë fakt nga e djathta, të gjejmë një zgjidhje të djathtë, se me të majtën kemi qenë dy shtegatën, kurse zotrisë që më tregovi se shtot ambasadorja. Unë nuk jam në kundërshtim me atë që thot ambasadorja, po i dashur zotri, se me sa shoh që një nga spektri i majtë, ju keni ardhur në 2013 në pushtet me koalicion horhorësh, maskarejsh, parash prostitucioni, parash drogë, keni sa mirë ta irin në burg, që bojnë Shqiprin me drogë, e keni marrë do të pushtet nga droga. Jeni ju që në munges argumentit, më sulën i mua je i majtë, je i djathtë. Unë mund t'jem dhe i majtë dhe i djathtë, nuk është turpë. Nuk është turpë t'jesh i majtë, nuk është turpë t'jesh i djathtë. Në Shqiprin nuk i vjene keqe nga parat e Putinit, se parat e Putinit gjende. Në Shqiprin vjene vjen e keqja nga paratë oligarkëve në Shqipëri, nga paratë drogaxhive që sjellin kokainë nga Ekuadori në Shqipëri, e nga paratë atyre që bëjnë për që nxjerrin vajzat dhe motrat tona në prostitucion dhe që japin para këtyre politikave. Atyre nga ata vjen e keqja në Shqipëri. Nuk vjen e keqja në Shqipëri nga Putini, që na paska dhe Putinin. E thash para 2 minutash që edhe këtu na vjen e keqja. E fundit Beqiri. Jo dhe këtu, po këtu është e keqja. Dorand, në regull, Beqiri, një fjalit fundit më duhet ambyll, urgentisht. Dakord, fjalia fundit e shkjo. Unë spajtojmë fare me këto që thot zotria, po fare do më thënë, edhe eshte e rend bile që këtë debat ka që do me thenës,
ta futesh në këto kanale. Për çfarë problemi? Po e kam fjalën, domethënë që ta rrish deri aty që nuk na vije ka e keqja na në aparatin e Putinit, ne në aparatin e Putinit edhe Putinave të tjerë të parë, ne na ka ardhur një e keqje që fatkeqësi e madhe kombëtare, s'ka ku të vej më, sepse kemi kombin shqiptar në 5 shtete sot, ndaj Rusisë kemi edhe nga Serbi, edhe prandaj ne alat më të fuqishme, më të shkëlqyer që e ka mbajtur Shqipërinë, edhe bëri edhe me dy shtete tani kemi Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe duam s'duam neve ta pranojmë ne alat me tajmi me NATO-n e tjerë se jemi Rusi. Po problemi është që paratë politikës në Shqipëri. Paratë politikës në Shqipëri, lutem. Paratë politikës në Shqipëri. T'jeni të bindur që nëse këtu do të funksionoj mirë shërbimi informativ shtetëror, Ministria e Financave të Shqipërisë, strukturat e tjera, do më thënë ligjë zbatuse, SPAK-u, por mbi të gjitha, nëse do të nëndimojnë, do të nëndimojnë seriosisht FBI-a, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në përmjet FBI-së, t'jeni të bindur që rreth 60-70% e investimeve që bëhen në Shqipëri për partitë politike dhe politikanët, çka kanë marrë ata dhe çka kanë hedhur për fushata elektorale, do dalin serbe, greke dhe vetëm të armiqve më të betuar të kombit shqiptar. Kemi ardhur në fund të bisedës, falenderoj mi që kisha studio, falenderoj Dorandin që kisha në pjesën e dytë dhe tretë emisionit, falenderoj Romeo Karaj gjithashtu që ishte me mua në pjesën e parë, juve që na ndoqët. Do të rishihemi përsëri të ënë në orën 22:30. Deri atëherë, fundjavë të mbarë të gjithëve. Mirupafshim.